Atëherë përshëndetje. Përshëndetje të gjithëve. Mund të fillojmë serin e përmbyllëse të webinarëve, të shquartur konferencën Përmbyllëse. Ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen sot, po gjithashtu dhe për pjesëmarrjen gjatë gjithë serisë webinareve, ku gjatë gjithë muajit korrik vërtet ka qenë intensive, por kemi pasur mundësinë që të trajtojmë tema vërtet interesante, të ngrem diskutime, të ngrem çështje të cilat janë vërtet me interes për procesin e integrimit europian të Shqipërisë, por dhe çështje të cilat kanë një impakt dhe më të gjerë kur kemi diskutuar sa i takon lirisë së medias apo panoramën mediatike në vendet e Bashkimit Europian, institucionet e Bashkimit Europian, apo kemi diskutuar për të drejtat e njeriut, qoftë komuniteteve të ndryshme specifike, po ashtu me interes çështjet si procesi Berlinit, ku Shqipëria është pjesë dhe gjithë rajoni është i angazhuar. Nuk do i rendis të gjitha, pasi ju i njihni mirë, keni qenë pjesëmarrës në shumicën e tyre, por ajo që doja të thosha është që dhe nga eksperienca jonë që kemi fituar gjatë zbatimit të këtij projekti, i cili sigurisht u desh të ndryshoj, të kaloj online pikërisht për shkak të situatës së pandemisë. Kemi marrë disa mësime, po të themi, se si mund të organizojmë dhe në të ardhmen aktivitete të tilla të cilat janë me interes për të gjithë ne, qoftë sektorin e shoqërisë civile, qoftë sektorin e akademisë apo të administratës publike në nivel lokal dhe qendror, të gjithë këto sektor që janë shumë të rëndësishëm për procesin e integrimit europian. Unë do të merja 2 minuta nga koha juaj për të përmendur pak këtë projekt, cilin e finalizoj me aktivitetin e sotshëm. Kjo sepse është e rëndësishme që përtej seminareve, për webinareve të realizuar, të tregojmë pak dhe se çfarë kemi bërë gjatë këtij një viti e gjysmë që ky projekt është zbatuar. Është një projekt i cili është mbështetur nga Bashkimi Europian në menaxhimin e Ministrisë së Financave, qendrës drejtorisë përgjithshme të kontraktimit dhe financës, në bashkëpunim me Ministrinë e Jashtme dhe Europës, ku synimi ka qenë mbështetja e shoqërisë civile për procesin e integrimit europian. Ne gjatë këtij projekti, së bashku që në ndërtimin e tij së bashku me partnerët tanë të ELIAMEP, ku gjej rastin të falenderoj dhe Janis Armakolas, i cili që në fillim ka qenë i angazhuar në hartimin e këtij projekti dhe më pas në zbatimin e tij me gjithë problemeve të ndryshme që kanë dalë. Shoh që ka një problem me përkthimin nga Janis. Nuk e di Okej. Ja, okej. Në rregull. Dhe zbatimi i këtij projekti, pavarësisht vështirësive, ka bërë të mundur që ne të targetojmë një pjesë të mirë të organizatave të shoqërisë civile, të aktivistëve, të universiteteve ndryshme në Shqipëri. Dhe kjo dhe për shkak të interesit të madh të treguar nga ju, po dhe nga aktorë tjerë cilët janë përfshirë në projekt. Fillimisht fokusi kryesor në këtë projekt ka qenë të merrnim nëpërmjet studimit të bërë, anketës, të merrnim një farë perceptimi se çfarë mendojnë këto grupe të rëndësishme të shoqërisë civile, të akademisë, të biznesit gjithashtu, të medias, sa i takon procesit integrimit europian. Është tashmë e mirënjohur shifra mbi 80% që dëgjojmë shpesh për mbështetjen ndaj këtij procesi, e cila u konfirmua edhe në këtë target grupe që ne kishim zgjedhur, por donim dhe arritëm t'ja dilim
të shkonin përtej kësaj shifre, pra për të parë pak më në detaje se çfarë perceptimesh ka mbi këtë proces, cilat janë ato aspekte ekonomike, financiare, politike, sociale, apo çështjet sigurisë, të drejtave të njerëzit, cilat kanë interes të rreqin vëmendjen e këtyre grupeve që ne targetuam. Cilat janë temat që do të jenë në të ardhmen me interes në procesin e integrimit europian. Pra, jo vetëm sa jemi të informuar, por më shumë cilat janë ato shqetësime që ne kemi si shoqëri për sa i takon këtij procesi. Përveç kësaj, kjo ishte njëri aspekt i projektit që do të ky studim i plot do ju dërgohet me email, por dhe do të kemi prezantimin më vonë, siç është parashikuar dhe në agent, ku do të jetë i plot, pra të gjithë të dhënat e këtij pyetësori, kësaj ankete që ne kemi realizuar. Më pas, ne gjatë projektit u angazhuam për të parë pak se çfarë ndodh në rajon, ose çfarë ka ndodhur, çfarë ndodh tek fqinji jonë europian, pra pjesë e Bashkimit Europian Greqisë, duke ditur që ka kaluar në vitet e fundit një periudhë vështirë për shkak të krizës ekonomike financiare në gjithë Europën, por që preku më rënd mund thuhet Greqinë, që vuri në provë jo vetëm institucionet e vendit, por gjithashtu dhe institucionet e Bashkimit Europian. Pra nëse nesër duhet i bashkohemi kësaj familje europiane, atëherë patjetër që do duhet të kuptojmë se si funksionon nga brenda, se si çfarë ndodh në rast të tillë krizash, kur ka përplasje midis interesave të vendeve të veçanta dhe interesave të Unionit të Bashkimit Europian në përgjithësi. Për këtë arsye është pjesë dhe e studimit, është dhe shembulli grek, pra rasti grek i kalimit të krizës dhe se si ndodhi zhvillimet politike atje dhe se si u reflektuan më pas në politika. Tjetër aspekt i rëndësishëm i trajtuar gjatë këtij projekti, që dhe ne synuam që në fillim, ishte për të kuptuar pak më shumë nga antarësimet e viteve të fundit. Kuptohet, u fokusuar më shumë te Rumania e Bullgaria, duke qenë se ka një periudhë më të gjatë ku mund lejohet të bëjnë disa analiza dhe më thelluara, sesa rasti Kroacisë, i cili është pak më i hershëm në kohë dhe do duhet dhe pak kohë për të vlerësuar mirë se si është zhvilluar ky proces, e cili ka qenë impakti i tij. Ndërkohë që tek studimi i Rumanisë dhe Bullgarisë kemi parë shumë element interesant, të ngjashëm me Shqipërinë. U fokusuam gjithashtu tek roli i shoqërisë civile, për shkak se na intereson në veçanti, por edhe tek reforma të ndryshme në sistemin gjyqësor, cilat janë shumë të rëndësishme edhe aktualisht për Shqipërinë. Pra për të kuptuar se çfarë ka ndodhur në këto vende, sa e thellë ka qenë reforma, apo cila kanë qenë pasojat e saj, pra në zhvillimin demokratik të vendit, po ashtu dhe në zhvillimin politik që kanë pasuar. Të gjithë këto element, bashkë me studimin për Shqipërinë, na bëjnë që të kemi një panoramë më të qartë të implikimeve të procesit të integrimit europian për secilin vend që synon antarësimin, po ashtu dhe na ndihmon për të orientuar në punën tonë të përditshme, duke qenë se të gjithë ne jemi pjesë e këtyre grupeve të interesit drejt për drejt lidhur me procesin e integrimit europian, se si mundet ti përshtatemi më mirë ndryshimeve të tij. Sigurisht që vërtet mund të mësojmë, por procesi i integrimit është shumë dinamik, ka vazhdimisht ndryshime, zhvillime, siç e kemi parë dhe specifikisht në vitin e kaluar, ku pati një bllokim të procesit të integrimit të Shqipërisë, pra hapi më i rëndësishëm ai i hapjes negociatave, për shkak të bllokimit francez, por edhe disa vende tjera
e mbështetën këtë lloj bllokimi që mund të themi për herë të parë pam që mund të kemi një bllokim nga ana Bashkimit Europian, sepse deri më sot është menduar gjatë gjithë këtyre 20 viteve që problemi më i madh është tek detyrat tona të shtëpisë që nuk po arrim t'i bëjmë si duhet, nuk po arrim t'i bëjmë me shpejtësinë e dur, dhe dera hapur e Bashkimit Europian do të jetë gjithmonë aty. Mjafton që ne të plotësojmë, të bëjmë këto detyra dhe do të arrijmë, por siç e tregojnë ngjarjet e fundit, nuk është ashtu. Ka një rrezik që vjen nga procesi, nga zgjatja e këtij procesi, te zgjatja e reformave, që bën të ketë një lodhje edhe nga ana tjetër Bashkimit Europian, përveç se çështjeve të brendshme politike të këtyre vendeve, të cilat ndikojnë në proces dhe që janë tërësisht jashtë vullnetit tonë, pra të vendeve që synojnë antarësimin. Kjo na bën të analizojmë që do duhet të ecim shumë më shpejt në këtë proces në rast se nuk duam ta rrezikojmë akoma më shumë. Pra duhet të bindim partnerët ndërkombëtar të Bashkimit Europian, vendet anëtare që Shqipëria apo dhe Ballkani më gjerë vërtet janë vende europian, pra meritojnë të jenë vende të Bashkimit Europian, por këtë duhet ta provojnë nëpërmjet angazhimit tyre, prodhimit të reformave cilësore, jo thjesht për të plotësuar atë menun në mënyrë formale të detyrimeve të Bashkimit Europian, demokratizim të vendit që tashmë real dhe të thellë, që merr një rol edhe më të rëndësishëm për shkak të kthimit mbrapa të proceseve demokratike në disa vende që janë tashmë anëtare të Bashkimit Europian, dhe të cilat kanë qenë një model suksesi për se çfarë mund sjellë Bashkimi Europian, Integrimi Europian, por që për fat keq zhvillimet fundit politike gjatë viteve të fundit kanë treguar që këto procese nuk janë të pakthyeshme, procese demokratizuese, po nuk vum bazat të forta të demokracisë të shoqërisë, të demokratizimit të shoqërisë, do të jetë e vështirë për të ruajtur këto procese të rëndësishme shtetformuese në të ardhmen, pavarësisht nëse je apo jo një vend antar a member country or not. Të gjithë këto element, gjithë kjo analizë pra ka qenë pjesë e këtij projekti që ne sigurisht duke qenë një organizatë që vazhdojmë të merrem me procesin e integrimit europian që prej themelimit ton në 2007-ën, do të kemi parasysh dhe në të ardhmen për t'i analizuar më thellë. Një tjetër element, elementi i fundit që dua trajtoj në këtë fjalë time hapse, është konkretisht se çfarë mund të bëjmë ne si shoqëri civile, si rrethe akademike, apo si administratë publike ku jemi pavarësisht në qendër, pra në pushtet qendror apo në pushtet vendor, apo dhe në biznesin të ndryshme private, çfarë mund të bëjmë për të influencuar këtë proces edhe sigurisht për të marrë pjesë. Ka një sër instrumentash që mund të përdoren. Kjo e përmenda pak është një procesi është shumë dinamik dhe nga vendet e tjera ne mund të mësojmë. Në fakt, për shembull, shoqëria civile ka qenë pak e përfshirë në zgjerimet e fundit. Një arsye ka qenë se procesi i integrimit ka qenë i shpejt në krahasim me kohën që po i duhet vendeve të Ballkanit, dhe pati një angazhim të madh administrativ, nuk pati kohë për të marrë dhe për të krijuar hapësira për grupe të tjera jo shtetërore për të përfshirë në proces, por dhe një arsye tjetër ka qenë që vetë shoqëria civile gjatë kësaj kohe nuk ka pasur atë fokusin e duhur të madh për të përfshirë në këtë proces. Dhe në konferenca apo takime ndryshme që kemi me partnerë tanë europian në shoqëri civile, e konsiderojnë si një mundësi të artë të humbur në fakt të tyre për të influencuar procese ndryshme politike, sociale
në vendet e tyre, sepse kjo periudhë e antarësimit e negociatave për antarësim Bashkimin Europian është periudha më e mirë ku institucionet shtetërore janë të prirura të dëgjojnë zërin e aktorëve jo shtetëror. Dhe duke të lejojnë dhe influencimin e tyre dhe apo dhe pjesëmarrjen e tyre. Prandaj është një mundësi që nuk duhet humbur nga gjithë ne për tu përfshirë sa më mirë në këtë proces. Sigurisht përfshirja ka disa aktorë, nuk mjafton vetëm dëshira, fillimisht duhet informimit, jemi të mirë të informuar, e dyta do duhet që të jemi të fokusuar në ato fusha të cilat kemi ekspertizë të mjaftueshme, kemi diçka që mund t'i japim, dhe sigurisht elementi i tretë është organizimi i përbashkët për të bërë të mundur këtë lloj influencimi, jo gjithmonë dera e administratës shtetërore është e hapur për bashkëpunime, sidomos për vende si Shqipëria që vijnë nga një e kaluar totalitare, ku administrata apo shteti në tërësi konsiderohet si hermetik dhe askush nuk mund të hyjë nga jashtë tij për të ndërhyrë apo për të marrë pjesë në këtë vendimarrje. Prandaj pavarësisht se kanë kaluar shumë vite, ende ky mentalitet bizotron në sidomos në disa institucione dhe do duhet një organizim më i mirë nga ne për të bërë të mundur këtë bashkëpunim, këtë influencim, po themi, apo këtë ndërlidhje me administratën publike, e cila është aktori kryesor që ndërmerr reformat në procesin e integrimit europian. Ne kemi shpjeguar gjatë takimeve ndryshme, po dhe gjatë webinareve, sepse ekzistojnë disa platforma të mundshme, disa organizime, cilat e lehtësojnë këtë lloj bashkëpunimi, por që nuk mjaftojnë, ne do të jemi më mirë të organizuar vetë për të bërë të mundur këtë lloj influencimi. Ne kemi një administratë sigurisht jo në nivele të larta të përgatitur për këtë proces kaq të rëndësishëm, siç është negociatat për antarësim Bashkimin Europian, dhe patjetër që do ketë nevojë për angazhim të sektorit privat, sektoreve të ndryshme të akademisë, shoqërisë civile, për të kompensuar këtë mangësi në kapacitete administrative që procesi të jetë i suksesshëm. Sigurisht që me hapjen e negociatave, në kuptimin hapjen reale, nisjen e punës reale në kapitujt të ndryshëm në bllokun e para të çështjeve themelore, do dalë e qartë kjo nevojë e administratës për të bashkëpunuar me grupe të ndryshme të interesit, për të thithur ekspertizën kudo që është. Dhe pikërisht në këtë aspekt, ne nëpërmjet këtij projekti, po dhe nëpër aktivitete, projekte të ndryshme që do vinë, do kemi së shpejti, do të jenë në fokusin kryesor të punës tonë në vitet e ardhshme dhe kudo sigurisht kërkojmë bashkëpunimin tuaj, angazhimin tuaj të mëtejshëm. Unë nuk do të zgjatem më tepër, do kemi mundësi dhe gjatë pjesëve të diskutimit, ku mund të kemi pyetje apo dhe komente, diskutime të ndryshme, jemi të hapur për opinione që mund vinë nga ju në lidhje me këtë proces. Do ndërprestu fjalët time për t'i dhënë fjalën zotit Johannis Armakolas për fjalën e tij dhe duke falenderuar sërish për gjithë bashkëpunimin që kemi pasur me organizatën ELIAMEP në zbatimin e këtij projekti, por dhe në aktivitetet tjera që ne kemi pasur së bashku. Ju faleminderit. Thank you, Gladys. It's a pleasure to be with you again. I've been following silently all the events in the last month or so. I will not bore you too much because Gladys has given us a very comprehensive overview of many of the issues we should be talking today, or I would like to raise. I think with Gladys and the European Movement of Albania, we embarked on this almost 3 years ago, if I'm not mistaken. So it's been a long process.
But I think it's a process that has produced very interesting and insightful ideas that could be useful for someone or for civil society or policymakers who would like to reflect on what is the future challenges for Albania. Of course, we have the studies on the experience of Bulgaria and Romania and of the experience of Greece. These were two different studies. The Bulgaria-Romania was more about where Albania sits now. So what are the experience and the lessons learned from the process that leads to accession, but also some of the challenges after the accession. And this is, of course, as Gladys mentioned, very relevant for Albania in a lot of the features that we find, a lot of the phenomena that we see in Bulgaria and Romania can easily be identified also in Albania, and how Albania will treat its EU accession process in the coming years. The paper on Greece was different because Greece has been a member of the European Union for 40 years now. But still, it's important, there are important lessons to be learned, because even after 40 or 30 or 40 years of membership, there's still reforms that need to be undertaken, and there's still obstacles, there's still oppositions to these reforms. So, and this was, of course, the experience of the Greek economic crisis. Another cluster of activities that we did together with the European Movement of Albania was, of course, the survey of opinion makers. We have been very fortunate and very glad to participate and help in the design mostly of this study. And I think the findings are very interesting and should be, I would say, thought-provoking for those officials from the administration, and especially the policymakers who will be dealing with the EU accession process in the coming years. And of course, we have had the series of seminars. Started a few months ago, but it was mostly now in July this month that we implemented together the bulk of these seminars. So it was a difficult July because of all the seminars. Every 2-3 days we had a seminar, and then this heavy program of this month came to sit on top of several months of difficult work for everybody and difficult living conditions for everybody. So I guess the project culminates and ends with a bit of a tiredness for everybody, but I hope we are full of experience and full of ideas. Now, maybe I can single out one aspect which I think is very important and I think complements what Gladys has mentioned in his introductory remarks. And this relates to specifically the seminars that we organized now in July. Now, we are accustomed to talk about European integration or EU accession process, including negotiations, in high politics, if I can put it in quote-unquote terms. And by high politics, I mean those areas that have been repeatedly emphasized as being the priority areas for European integration, including the European integration or accession process of the Western Balkans because of the specific circumstances of the Western Balkans. And this is, of course, and all of these relate to Albania, of course, and Albanian circumstances, partisan elections, rule of law issues, or democracy and rule of law issues, freedom, democracy and rule of law issues, public administration reform, economic governance, and of course the overarching theme, which is security, and has been amplified in recent years because of migration crisis and other issues. And this is, of course, the sine qua non of the Copenhagen criteria and all the accession process or the integration process of any country that wishes to join the European Union. And it has become even more crucial. These key areas have become even more crucial in recent years, even in the new methodology proposed by the French and the European Commission. We see that the fundamentals are so. I mean, the fundamentals are central in everything that has to do with the accession process. However, as you have probably seen if you have been following the series of seminars, there are a number of very important policy areas which do not necessarily fall within
what we consider these fundamentals or these core or high politics issues of EU integration, but which also continue to be remain also very important, both for the European Union and the candidate states. And I will just mention a few of the themes that we had in this month's seminars, successive seminars. We had youth policy issues, we had radicalization, countering violent extremism or preventing violent extremism. We had gender politics, we had Roma integration issues, we had media and communication, we had citizenship issues. All this, of course, someone would say, well, they are kind of peripheral, or they are considered kind of peripheral in the concerns that each of the 6 Western Balkan candidates or potential candidates for membership should be concerned when it comes to the public policy and reforms. But of course, in my opinion, these topics which we think are peripheral and they're not the first that come to mind, are very important to keep in mind, simply because it very nicely, very beautifully illustrates what EU integration is all about. And EU integration, I would say, is an experience, an experiment, or a policy process, whatever you want to call it, that is comprehensive. It's all inclusive. It captures eventually all aspects of public life. In fact, it covers eventually, one way or another, by implication, all aspects of someone's life. And this is, of course, this is the experiment, and this is the uniqueness and the beauty, I would say, of public policy when it comes to EU integration. It's not only about economic governance and be ready to compete in a single market. It's not only about rule of law and not being able to function as a modern and effective state in a united Europe. It's not only about politics and democracy and elections. It's about our entire existence and how it is shaped by law, by policies, not only at the national level, but if you want to be a member of the European Union, also by cooperation and agreement and consensus with all member states at the supranational level, at the European level. And it is, as well as political scientists and other working on European integration issues have called it, a transforming experience, the European transformative process of European integration, which is economic, it's political, it's social, and it's in every possible aspect someone can imagine. And I think it's very important for every citizen of Albania or any country that wishes to join the European Union to keep this in mind, that fundamentals are key, and of course they should be a priority for all member states, for all informed and engaged citizens of candidate states. And they have the key position, even in the new methodology, but it is very often, or it could be, that the European integration adventure and the European integration uniqueness and experiment, positive experiment, could be that it is about all these changes that are deeply felt at many different levels, not only the obvious high politics ones, but also in all other areas that we probably didn't think about when embarking in this EU integration process. So for that reason alone, not to mention everything else that we have been doing, for that reason alone, I think this project was very interesting and very successful, I would say, because it very much highlighted various dimensions of EU integration that we don't often think as crucial as central to European integration. And let me, in the context of these seminars that were organized by the European Movement of Albania together with ELIAMEP, make one observation which I think is very important as a takeaway from this series of seminars. There was a very, very good level of attendance in these seminars, not only in numbers, which were fascinating, I would say
given the fact that we had one seminar every 2-3 days. It's July, everybody's tired. We've had the lockdown for several months. So no one, I mean, I've been attending, like you, I guess, so many other Zoom conferences, and the interest is very, very limited. I mean, even when you discuss about extremely timely and high political issues like Kosovo-Serbia, for example, negotiations, the interest and the engagement is very limited. Now, what we had in our seminars was a very high level participation, most of the people very much engaged, with insightful questions, with very good comments, and I'm confident that if we were holding this not online but face to face in Dures, in Tirana, in Skodra, in Korte, we would have extremely interesting debates that would push forward the thinking of everybody involved about what are the challenges for Albania in the coming years. We shouldn't regret. I mean, we did it online, and it was, I think, a very, very good experience, and it highlighted that there is so much interest among civil society and other interested parties in Albania, so much desire to get to know the European integration, to get engaged in the European integration process. And I think this is a great richness of the country. It should not go to waste by policymakers or by civil society, and it should instill optimism and hope to whoever is interested and whoever is engaged in the Albania's EU integration process. Because, of course, the coming years after this intergovernmental conference, after the start of the accession process of Albania, will be challenging, will be difficult for Albania, as there will be for all the Western Balkan 6. And maybe I can single out four challenges for the EU, but especially for those countries that would like to join the EU, as we see them at present and as they will unfold in the coming years. I think the first challenge, everybody from the Balkans, and now I'm talking also EU member states of the Balkans, Greeks, Romanians, Croatians, whatever, Bulgarians, because we very often are very insular and we think the Balkans or our own country is the center of the world, we should keep in mind the first big challenge, which is the EU is changing, beyond recognition, I would say, is changing, and we don't know very well, and we cannot know and we cannot imagine what it will look like in the future. It's changing. We have deeper integration. We had very recently this decision on the biggest step for European integration, for economic integration of the EU since the adoption of Euro. Some would say even since the start of since the Treaty of Rome. We see divergent, we see ambivalent, I would say, trends. We see contradictory or divergent trends. We may see countries, important countries for European integration, even countries that were in the initial 6 that may feel uncomfortable with a path that the integration, deeper integration is taking, and they may want in the future to keep a bit apart or not be included in all the deeper integration experiments that are being designed, are being implemented as we speak. We may even see a new Brexit, another country that wishes to leave the European Union. So we will be seeing ambivalent trends, contradictory trends, but the EU will still be there. We just don't know what it will look like. So it's important to pay attention to the broader developments at the European level and not think that the EU will be exactly the same as it was when the Thessaloniki Promise or the Thessaloniki Summit took place 20 years ago. We need to know what the EU will look like and to what extent and how the EU will still be open for new members. The second big challenge is that, of course, the EU is already facing and will be facing more global challenges, which are much bigger than the Balkans and the Balkan problems. We should not forget that the Thessaloniki Summit and the promise for the accession of the entire Balkans into the European Union
was given in the aftermath because of the legacy or as a inertia move after the big wars of the 1990s. Now, the 1990s Europe is over, and all the conflicts of the 1990s and all the mentality of the 1990s that convinced many leaders. Sorry, I don't know how to do this. Sorry. Many leaders who are not anymore active to be super engaged and super adoptive of the Balkans and ensure that the Balkans will be part of the European Union. We don't know whether this will be the case in the near future. And the global challenges, of course, are technology, artificial intelligence, climate change, population movement, you name it. Now, what is important for Southeast Europe is not to be overly pessimistic, because these are global problems and global trends that we feel too small, but to start thinking about those problems from the perspective of Southeast Europe. To show to our European partners that we have a say, because we consider this part of Europe as being integral part of Europe and the European Union. And if the European Union is to tackle these huge global challenges, these have to be tackled together with us, and we will have ideas and insights and innovations to contribute to these processes. The third challenge, I would say, and I think it has been mentioned by Gladys, of course, is that what is happening within the Western Balkan countries. Very briefly, you don't need me to tell you, you live in these countries, the reform fatigue, the problem of elites, obstructing elites, the rollback of reforms. In most of the countries of the Western Balkans, most reforms are today paradoxically in worse shape than they were 10 or 15 years ago. Democracy, first and foremost, we have the authoritarian backslide, democratic backsliding or authoritarian return to the Balkans. And even society seems to be tired. One of the reasons is, of course, because this EU integration process is very slow, and you get mixed messages from Western Europe, especially. So many people are wondering whether this is still there as the option for joining the European Union. But still, realistically, all the countries have to do their homework, all the countries have to do their reforms, and there is no way, and I can guarantee there's no way that any country that is semi-authoritarian can join the European Union, or any country that's not ready can join the European Union. We may have countries that are semi-authoritarian in the EU, Hungary, maybe even Poland these days, or are having problematic economies, the Southern European member states. But that is not a reason for having new weak member states in the EU. That is an additional reason why it will be difficult for the EU, for the 6 Western Balkan countries to join the EU. So this is not lowering the bar for joining the European Union, it's actually elevating the bar. So this is another big challenge, and the domestic landscape is very important. And the fourth challenge, again, very well known, the return of geopolitics. EU actorness is still weak. It becomes even weaker once you go beyond the Balkans. Even in the Balkans, it seems very often that is weaker than the US or other actorness. We used to say in the past, there's no alternative, like Margaret Thatcher was saying, there's no alternative. Tina, there's no alternative to EU integration. Now there are alternatives to EU integration. There are geopolitical or options offered explicitly or implicitly by others, by Russia, possibly also China, by Turkey these days. So the return of geopolitics, the US being in a policy or even mental distance from the EU, the return of geopolitics is not good news for the region. It may seemingly superficially be seen to some that it makes the region more, how to say, attractive, because if they do not become European, the Western Balkans, they will become Russia, close to Russia, close to China, close to whoever.
but in the long run, it is not good news for the region. So I think we have to tackle the domestic problems. The Western Balkans have to do the reforms despite or in spite the geopolitics, not because of geopolitics. And geopolitics will not make it easier. But certainly, it's very important to keep in mind that this problem is there, and it will remain there in the coming years. Now, I will return to what I was saying about, despite all these challenges and problems, to what I was saying about the seminars and the observation I made about the quality of attendance. There's many challenges. There are even enemies of enlargement, both within the EU, political forces, or even entire countries that are not very happy with the idea of 6 new weak member countries joining the EU. Maybe the governments which are hostile to Western Balkans accessions will multiply in the coming years. Maybe the far right will control more states in the near future, and there will be domestic challenges and obstacles, vested interests. We saw this very vividly in the papers that were written about Bulgaria, Romania, and Greece, that domestic constituencies are not guaranteed for the success, or are no guarantee for the success of EU accession process. Very often they can be seen as an obstacle. But we have civil society. It's became very obvious to me in this series of seminars, and I know it from all the visits and all the projects and all the conferences and all the research that I have been doing in the Western Balkans. If there's one thing that is very important about the Western Balkans, is that there is a vibrant civil society. There is pro-European civil society, there is pro-reform civil society, and you all have a very important role to play. No country, Albania and no other country of the Western Balkans, will manage ever to join the European Union if you, as the stakeholders at the level of the civil society, are not active lobbyists for reform, active lobbyists for Europe, active lobbyists for policymakers to do the homework and work for the interest of the country rather for the interest of their pockets or of their parties. With this, I hope, optimistic thoughts, and without further ado, I would like to thank, of course, the European Commission for making this project possible. I would like to thank especially Gledis Gipali, Nirvana Deliu, and the European Movement of Albania for this project. It's been a long process. It's been a difficult process with many obstacles, many challenges, threats, which became opportunities, I think, sometimes. But this is like the European integration process. European integration is full of obstacles and threats, which at the right moment, at the opportune moment, become opportunities for further integration. And the same will happen, I think, with European integration of the Western Balkans. It's full of threats and problems and challenges that will become, with your help and everybody's help, the opportunities for reuniting, fully reuniting Europe. Thank you very much, Gledis. Thank you, Nirvana. I don't see Nirvana there. I see Gledis. Thanks to all our partners and friends in Albania. And we will become even closer friends in the coming years as you will be joining us in this beautiful journey of European integration. Thank you. Thank you, Yanis. It has been a pleasure to have this project together, and of course it will not be the last. And there's a lot of work to do in this area, but also in terms of European integration, be it for countries outside of EU, and be it for countries which are member states for a long period of time. So I thank you. We already have some questions in the chat area. So maybe we start with the first one, which is in English. Okay, was Romania too fast in just adoption of EU acquis, or less successful with proper implementation of acquis? Yanis, yeah. I will invite Alexandru. Sounds like Romanian name. Is it Romanian? Yeah.
well, to read our paper, which will be distributed soon, I guess, right? Yes. Gladys? Yes. I think my impression is that it wasn't too fast. I would say this Bulgarian and Romanian accession have become an easy target for those Eurosceptics that want to find, are desperate to find mistakes in the accession process, or mistakes, in fact, in the European integration process, not because they don't like Bulgaria and Romania, but because they like to stoke people's fears, they like to create henchmen in order to attack the European integration as a whole. I will remind you, just to show you that very often it's all about perception and it's all about even fake news that are circulated. I will remind you how big a role a big lie played in the, when it comes to EU integration, played in Brexit campaign and in the result of Brexit. You remember one of the how to say, campaign lies of the Brexit campaign was that Turkey will soon join the European Union and you will have 80 million Turks coming to our country. Of course, this is a lie, not because we don't want Turkey to join the European Union. I think Turkey is not interested these days to join the European Union, but simply because there's not it's not in the agenda, and it will not be the agenda for the foreseeable future that any country as big as Turkey will join the European Union. When Bulgaria and Romania joined in 2007, there was so much populistic, racist even discourse by populist press of yellow press of in the UK, that the TV cameras were waiting on the day on the turn of the year when the countries were supposed to join the European Union, January 1st. There were cameras in the airport waiting for the influx of Bulgarians and Romanians, and they didn't find anyone, because of course this was all populistic lies. So to cut the long story short, what I'm trying to say is that we have to be very wary and very cautious to what are led to conclusions drawn from policy issues that are transferred to political and geopolitical questions. So when we say Romania was not ready, therefore European integration is wrong, or accession of new member states is wrong, is a totally mistaken conclusion to draw. Even after Romania and Bulgaria joined the European Union, still could not help the two countries reform in several policy areas. And that shows that the European Union has to put a lot of energy, a lot of effort to amplify its tools, to improve the way that it monitors, to improve the way that it helps member states reform. So even if there were some policy areas in which the two countries were not ready, many more could have been done after the two countries acceded to the European Union. And of course, just so that we don't dispel myths, it's not that any of the Western Balkan countries will join the next couple of years. There's still a very long process that will be very closely monitored, and there will be hard conditionalities, difficult deadlines to be, and no fixed deadline for accession like you had more or less in the case of Romania and Bulgaria. I don't know if that answered the question, but Gladys, I don't know if you want to add something. No, just that it is true that in the public discourse now, when there is discussion, that they blame the experience of accession of Romania and Bulgaria. But when it comes to figures, there are a lot of research and studies
showing the benefits both from EU and of course from Romania and Bulgaria in terms of economic development, increased benefits. So there's a lot of, it's easy to pinpoint a couple of nations and to create this understanding as a failed process. But when it comes to the real analysis and studies, it is not, it's the contrary. It has been very successful for both EU and Romania and Bulgaria. And of course, this course complicates the process for countries that are going to join. Like even for Croatia, there was this problem of the application of the control and monitoring mechanism, which was put in place for Romania and Bulgaria, and automatically was applied to Croatia, and of course to the other countries from Western Balkans will join. And at the same time, it has this negative painting of this process have also caused problem for Romania and Bulgaria. For example, the joining of the Schengen zone, which is technically feasible because both Romania and Bulgaria for years now have reached all the standards requested to join the Schengen area, and it's still not possible. So it has turned into a political problem. In this sense, I would go a little bit back to what I was mentioning in the beginning, that there are a lot of problems and new problems in the EU side. So we have to be aware that the EU is continuously changing, not always for the best, and we have to be aware of these shortcomings in the future to learn from these lessons. Okay, we have another question. It's in Albanian, so it will be translated now in English. Gladys, may I suggest, since you will present the paper on Bulgaria and Romania after this introductory remarks, right? Maybe it would make sense also to have the discussion about Bulgaria and Romania after. I don't know if there will be time after you present the paper to discuss. Yes, of course. But I feel free to ask now. I mean, I'm fine. And I'm just thinking it's interesting that we will hear about Bulgaria and Romania in the next session, right? Yes, I'm reading the question if it's related because it refers to Romania and Bulgaria, but yes, I think we can take it after the presentation for Romania and Bulgaria. Okay, so I will give the floor to Nirvana to continue with the presentation of the Romania and Bulgaria cases. So we'll go to the lessons learned from this enlargement process, and we'll highlight some of the topics which are more important for the current situation in Albania, especially related to the justice reform and other issues. Nirvana, the floor is yours. Faleminderit Letis, përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje Janis, jam këtu. Po i bëj share screen në prezantimin që do shikojnë pikërisht mësimet e nxjerra nga integrimi I Bullgarisë dhe I Rumanisë, duke qenë që kemi edhe një ngjashmëri me vendin tonë, duke qenë që kemi përmitën të shkuar dhe po kalojmë tashmë përfaqëse të njëjtat probleme.
pengesa, por nuk e di pse nuk më nxjerr që ta bëj share screen. Në fund. Okej, do shikojmë atëre rastin e Bullgarisë dhe Rumanisë dhe më pas edhe pjesën e Greqisë. Shohim si fillim Bullgarinë dhe Rumaninë, duke qenë që kemi ngjashmëri pikërisht për ato që fola më sipër, më pas në rastin e Greqisë që është më specifik dhe më i veçantë për shkak se mësimet dalin pasi vendi pra antarësohet në Bashkimin Europian. Çfarë mund të shohim si fillim? Shohim historikun e Bullgarisë dhe Rumanisë. Ato janë antarësuar në Bashkimin Europian, në fakt pa i arritur standardet që ishin kërkuar. Ato standarde që ishin pra me fokus ligjor, luftën kundër korrupsionit apo edhe administratë publike të fuqishme, të cilat janë të gjashme me ato kërkesa që kemi ne kërkohen sot. Ajo që ndodhi është që Bashkimi Europian mendoi që të ishte e përshtatshme që t'i kërkohej Bullgarisë dhe Rumanisë tashmë që të bëjnë një monitorim pasi ata pjesë e Bashkimit Europian. Pra u krijua një si mekanizmi i kontrollit dhe i verifikimit, i cili tashmë do të monitoronte ato reformat të cilat këto vende nuk i kishin realizuar deri më tani. Por edhe pse është parashikuar që ky mekanizëm do të mbyllet në 2010, ky mekanizëm vazhdon Bullgaria dhe Rumania nuk kanë realizuar ende të gjitha ato standarde dhe kriteret që Europiani kërkojnë. Duke qenë që mekanizmi nuk u vlerësua si suksesshëm, Bashkimi Europian mendoi që të përdorë të disa mekanizma të tjera për të importuar apo për të ndërtuar Bullgarinë dhe Rumaninë që të realizonin reformat, siç ishte, siç u përmendën që mos futja në Schengen apo në Eurozonë, pra më shumë si tip ndëshkimi në fakti që juve nuk realizoni ato standarde dhe reformat që ne po i kërkojmë. Por le të shikojmë se roli i aktorëve të brendshëm politik, roli i faktorëve të jashtëm, pra Bashkimit Europian dhe roli i shoqërisë në gjithë këtë proces. Përket aktorëve të brendshëm politik, përmendim pra parti politike si aktorët kryesor, të cilët kanë pra rolin e si opozitë por edhe si qeveri. Ajo që përmenda edhe më sipër, pra kemi një histori të ngjashme me nesh dhe Bullgarinë dhe Rumanisë, vende që para viteve 90 ishin në një regjim totalitar diktatorial dhe më pas arritën të fitonin demokracinë, të kaluar ato periudhë tranzicioni për qeverisjen demokratike ashtu dhe për ekonomisë. Por problemi kryesor ishte ndarja e pushteteve ndërmjet gjyqësorit, sidomos fokusi tek gjyqësori ku parti politike në kapjen dhe instrumentet e sistemi. Rumania ka raste të ngjashme ndryshme në fakt se Bullgaria më shumë më të pavarur gjyqësorin për duke i dhënë më shumë pushtet që gjyqësori më pas pronte pa u monitoruar nga askush, ndërsa Rumania do të kenë një sistem gjyqësori që do të kapet nga aktorët politikë. Po, dalin problematikat, pra kemi një rrjet të korrupsionit, të krimit organizuar, kemi figura të larta publike të cilat janë të përfshira në këto krime. Dhe sot shohim që në qoftë se Bullgaria nuk ka akoma një vetim, apo në reformë, Rumania u përpoq që të paktën të realizonte arrestimin dhe kapjen e disa figurave të larta të korruptuara. Në Rumani është që korruptja fushat nuk u paragjykuan figurat që u arrestuan, si nga partia të mbështetjes ashtu edhe nga të opozitës gjithashtu. Por mësimi që mund të nxjerret nga gjithë ky proces është që aktorë politik në fakt
që realizon politika dhe reformat jo në formë thelbësore, pra jo pikërisht për fuqizimin e demokracisë, por thjesht në emër të integrimit në Bashkimin Europian. Nga njëra anë përfituar mbështetjen popullore, duke qenë që e vjen Bashkimi Europian vetë fokusi kryesor apo ishte fokusi kryesor për gjithë qytetarët, dhe nga ana tjetër, si të themi, për të fituar pikë me vetë Bashkimin Europian që ne po i kryejmë detyrat e shtëpisë. Kush ishte roli i Bashkimit Europian në këtë proces? Bashkimi Europian për herë të parë në një mënyrë deri diku të precedent pranon anëtarësimin e dy vendeve dhe por ajo që mësoi bëhe së bashku dhe me gjithë aktorët e tjerë ishte që kushtet pas anëtarësimit nuk kanë ato vlerë që duhet të marrin ato që dëshirojnë, për që motivi bie dhe nuk kanë të vazhduar me reformat. Ndërkohë, një teori që përmendet shpesh është që për shkak të llogarisë të organizatën e Bashkimit Europian, janë shpërsuar kriteret dhe procesi i integrimit përmendet aspirantët sot, duke që Shqipëria së bashku me përndimor janë aty pasojat, pas kapitulli 24 të përfshihen këto çështje përndimore, pra luta kundër korrupsionit, duar fuqizimi gjyqësor, vetëm element thelbësor për procesin e integrimit, dhe nga ana tjetër sot kemi të një të përfunduar të lirimit që kërkon shumë rol nga Bashkimi Europian, rol monitorues dhe vlerësues për gjithë procesin. Nga ana tjetër, një mësim që Bashkimi Europian ka nxjerrë disa probleme është fakti që një vend i Bashkimit Europian nuk nënkupton drejt për drejt që ka arritur standardet dhe i ruan ato në mënyrë të përshme. Sot shumë vende Bashkimit Europian, disa vende Bashkimit Europian okupohen nga çalimi i gjyqësorit apo ligjor apo edhe të drejtës së shprehjes, siç është për rastin e Bulgarisë apo rasti i Polonisë, sot ka problematika në këtë drejtim. Për këtë arsye, Bashkimi Europian ka filluar misiun e monitorimit të shtetit ligjor për gjitha vendet e Bashkimit Europian, për të mundësuar të ruajtjen e standardit. Ndërkohë, roli i shoqërisë dhe i qytetarëve në gjithë procesin, por sipas autorit, Shqipëria është pothuajse pa përfshirë në këtë proces, mungon edhe informimi praktik më madhe ajo që ka informuar, ndërkohë që pra për arsye politike pa i dhënë mundësinë e saj për të kontribuar dhe për të angazhuar. Ndërkohë që nga ana tjetër është shumë e rëndësishme të qytetarëve, por edhe e shoqërisë civile, e gjithë atyre që mund të kontribuojnë ekspertizën e tyre pranë në këtë proces. Ndër vite, që nga 2017 dhe deri në qytetarët si rrumuar në Bullgar janë pakënaqur me informuar që shpeshherë kanë zhvilluar dhe protesta masive kundër korrupsionit dhe për forcimin e shtetit ligjor dhe demokracisë. Për të përmbledhur pra mësimet e nxjerra që ne mund të nxjerrim janë pikërisht që politikat e brendshme janë të rëndësishme, vetëm me anë të aktorëve të brendshëm politik mund të realizohen në fakt reformat. Aktori jashtë mund të jetë një nxitës, por në fund jemi ne vetë aktorët vendit tonë që mund të realizimin e reformave dhe për të normalizuar aktorëve. Këto çon në pikën e dytë pra që sa më shumë aktorë të bëhen pas realizimin e reformave, aq më dhe aq më të suksesshme dhe aq më të çuditshme për reforma në të ardhmen. E treta është pikërisht rëndësia e përfshirjes i qytetarëve, si të qytetarët të gjerë për përfshirjen në vendimarrje dhe në procesin e politikës, por edhe përfshirjen e aktorëve, sidomos për ofrimin. Mësimi që më shumë i shërben Bashkimit Europian është kushtet pas anëtarësimit kanë tek pasi qëllimi fakt është realizuar. Nuk e di nëse doni që të vazhdojmë me pjesën e Greqisë apo të rrim të moment të ka pyetje dhe komente. Përqendrim.
Mendoj që mundet me që kemi një pyetje nga Anisa që lidhet me Rumaninë dhe Bullgarinë, ndoshta është më e gjerë. Marrim këtë pyetje dhe nëse ka tjera dhe më pas vazhdojmë me pjesën e Greqisë. Atëherë nëse mundet përkthimin. Okej, besoj mundet të jap një përgjigje unë, më pas ndoshta edhe Janis mundet nëse ka diçka për të shtuar. Mendoj që tek ndryshimi, metodologjia e re ka ardhur si pasojë e disa influencave, fillimisht do thosha është dhe një vendim politik për shkak të reagimit të Francës, e cila në fakt nxori në pa disa probleme më të mëdha që në fakt ekzistojnë, siç është që procesi negociatave nuk po sjell rezultatin e duhur në bërjen e reformave në vendet që po synojnë antarësimin, pra vendet e Ballkanit Perëndimor, por pa përmendur Turqia, por sigurisht dhe mësimet nga Turqia janë të mëdha që Bashkimi Europian ka nxjerr. Dhe apo funksionon ky lloj procesi që ne kemi për të afruar këto vende drejt standardeve të Bashkimit Europian dhe më pas antarësimit. Dhe mendoj që metodologjia e re në një farë mënyrë adreson pjesërisht këtë shqetësim, duke vendosur disa kushtëzime më të forta në proces, apo dhe mundësim për të kthyer mbrapa, që do të sillte një kosto politike më të madhe për elitat politike të cilat janë në pushtet në këto vende. Pra, nëse më parë ishte kollaj për të hedhur përgjegjësinë apo për të shpërndar përgjegjësinë e dështimit apo mosecjes shpejt në procesin e Integrimit Europian, tashmë do të më vështirë nëse do të ndodhi dhe Bashkimi Europian do të vendosi masa të tilla si kthimin, mbylljen e kapitullit, rikthimin në pikën 0 të kapitujve, të një apo disa kapitujve, apo të tërë bllokut në rast se nuk do kemi avancim, apo dhe bloku i parë i çështjeve themelore që kushtëzon gjithë procesin, pra merr një rëndësi të veçantë ndaj kapitujve të tjerë. Sepse ajo që ka ndodhur me disa vende është që procesi formalisht ka ecur, janë hapur kapituj dhe mbyllur me sukses kapituj të ndryshëm, por në rast se nuk ke progres apo ke hapa mbrapa te çështje themelore, pra drejtat e njeriut, respektimi institucioneve, parimet demokratike, mbështetja e medias, atëherë është e kotë të avancohet të duket sikur vendi po bën hapa përpara, pra t'i jepet alibi këtyre elitave politike që ne po ecim mirë në proces, ndërkohë që në fakt vendi është duke bërë hapa mbrapa. Besoj se kjo është një zhvillim pozitiv i metodologjisë, por ngelet për të parë se si do aplikohet. Në fakt do thosha që sa i takon pjesës së zbatimit, që është elementi më i theksuar problematik në vendet e Ballkanit, dhe kjo mund shkon më gjerë, sigurisht përfshin dhe Rumaninë dhe Bullgarinë, si vendet cilat tashmë të interesuara, është një problematik që dhe Bashkimi Europian apo Komisioni Europian ka filluar ta trajtojë prej vitesh. Ka ndryshuar metodologjinë, ndonse jo si kësaj radhe, por vazhdimisht dhe vetë procesi po të shohim është fragmentizuar në mënyrë progresive. Po të shohim antarësimin e vendeve të Europës qendrore në fillim, ato të Big Bangut, më themi, të vjeçës. Shohim që ka pas shumë pak hapa në këtë proces. Kanë qenë marrëveshjet europiane, të ngjashme me marrëveshjet e stabilizim asociimit që kanë vendet e Ballkanit, kanë pas hapje negociatash, më pas negocimi dhe mbyllje procesit. Pra nuk ka pasur as status vendit kandidat, nuk ka pas kushte për hapjet negociatash, kushte për çdo kapitull apo për
vetë marrjen e statusit vendit kandidat, që dim Shqipëria kishte i sër kushte që duhet plotësonte. Pra gjithë ky proces është fragmentizuar në shumë hapa, një studim të bërë para disa vitesh, ishte vlerësuar që për një vend nga aplikimi tek antarësimi i plot, janë rreth 60 votime, të cilat duhen me unanimitet plot, që Këshilli i Bashkimit Europian duhet ndërmarrë, Këshilli i Ministrave të Bashkimit Europian duhet ndërmarrë për vendin. Pra ka pafund hapa, do të thosha, ku ky proces mund bllokohet, pikërisht se vendi nuk ecën sa ç'duhet në këtë proces. Ky fragmentarizim apo përshkallëzim i procesit ka ardhur pikërisht duke vlerësuar hap pas hapi kapacitetet zbatuese, që shumë shpesh ndodh në Ballkan, që politikanët thonë është bërë një gjë, po e bëjmë, u miratuan, ndryshojmë ligje, ndryshojmë kushtetutën, qoftë edhe brenda natës, por zbatimi më pas është komplet tjetër gjë që nuk ka ndodhur apo nuk ka ndodhur në këtë shkallë me vendet e mëparshme në antarësim, pra nuk ka qenë një problem i tillë për tu adresuar. Faleminderit. Maybe I can add a couple of points, Gladys. I totally agree with everything that has been said. Maybe add a couple of additional parameters to this very complex issue. And I think one more question that appeared on the chat box is also related. The one parameter is the following. When entering the field of the polities, considering the polities of Eastern Europe, especially Southeast Europe, very often, and especially in the initial stages of the post-communist transition, there was an implicit mistake on the part of Western European countries in which they assumed that the policy process was similar to their own countries. Someone mentioned, I think it was Nirvana earlier, that well, there's more focus now on implementation rather than ticking boxes with when it comes to passing legislation, right? I think it was Nirvana, not Gladys. This is a very important point, because in well-established polities of Western Europe that have centuries of, some of them, centuries of history of democratic institutions, not all of them, but some centuries, and certainly centuries of history of functioning state institutions. It is indeed automatic. When you pass a legislation, it goes without saying that this legislation will be implemented, and the problems and the obstacles we encounter, for example, in Southeast Europe, including non-post-communist countries like Greece, for example, but especially in post-communist countries that have very small, very little tradition of democracy, but also the functioning of the state has always been quite problematic, even from the start of independent polities. So a lot of the obstacles and the challenges that we encounter in these countries are not easily understood in many Western European countries. Even, you know, how the fact that sometimes in Southeast Europe you may agree on something, and on the back of the mind of officials and policymakers, instantly they know they will not implement this. You know, the agreement is sometimes even an excuse to release some pressure on them. You know, and they know they will not implement it, or because there are obstacles, because they can allow other forces, domestic vested interests, to be unleashed, and therefore not implement what has been agreed upon. These are all very complicated policy-making questions which are not always understood very well in Western Europe. I think that are now more aware of these facts, more aware of these issues, certainly after the Bulgaria-Romania, certainly when they entered the area of policy reform in the Western Balkans, which you have the additional problem of having several new member states, new states that had not had independent existence before the collapse of Yugoslavia,
certainly because you have the experience of the war and the aftermath and the negative consequences of the war, not Albania, but the rest of the Western Balkans. So all these are now more, all these acute problems are now more familiar to Western Europeans the way they were not in the early 1990s. Even the problems that we see today in Hungary and Poland, two countries that of course, no one can say that they were weak states, even during communism. No one can say that they did not have a tradition and a long history of independent and well-functioning state institutions. Even the problems that we encounter now, which are of course somewhat different from what we have in the Balkans. There you have a sovereigntist, identity-based opposition to the EU, which is quite different from what we have in South Europe, I think. All this make Western European countries very much aware of these problems. So this is one thing to take into account. They know now the problem, they realize the problem, and of course, those who are more historically conscious, they realize that of course you cannot build well-functioning states in 10, 20 or 30 years, when in Western Europe you needed 200 or 300 years to build these states. And you have many backsliding, a lot of collapse of democratic institutions, even wars, and after a lot of effort and a lot of energy and a lot of wealth, you manage to build properly functioning states. So these are all problems that will not go away. And I think Western European policymakers are aware of these problems, but also are aware that, you know, these countries of the Western Balkans have to be helped, and so that they develop proper institutions. Another dimension, another element, if I don't want to talk for too long, I think is important, is that even when you're a member of the European Union, there's still many loopholes. There's still ways that political elites can play their little games. You can still be corrupt within the European Union. And in fact, there are states that have very high levels of corruption, and they are old member states, or they are states that have very long independent existence and very well-functioning democratic and state institutions. Germany is a very corrupt state, not the kind of corruption that we encounter in the Balkans, but of course you have high-level corruption. You remember all these auto industry scandals that put a stain on the German industry in the last 10, 15 years. So there is, even in the context of well-developed and well-functioning states, and even in the context of the European Union, there are loopholes, there will be always problems. That's why I think both Gladys and myself earlier emphasized that it's a battle. It will have to be always a struggle to continue monitoring that all these states, that even after they become member states, they are properly functioning states. Because you have backsliding like Romania, like Hungary and Poland, because you have loopholes, because you have corruption everywhere. So it's not, we shouldn't see this as a black and white. So black, you're not ready, white, you are ready, and you join the European Union. There are back and forths all the time, there are gray areas. And a final point, which is, I think is extremely important, together with positive development of bringing wealth in the countries that are in the process of joining the European Union and after they have joined the European Union. This negative side effect of all that wealth that comes in these countries and to a large extent trickles down to all levels of society. Of course, this wealth means also even more possibility, more opportunity for corruption. And we have seen this in old member states like Greece. We have seen it in recent member states like Bulgaria and Romania, that of course the countries become overall wealthier, but of course, due to the loopholes, due to the problems in the functioning of the economy and the rule of law, the mafias and corrupt elites also become wealthier. So the stakes are higher. And this is where it will be a balance between, I think in every Western Balkan country, between when it comes to elites making decisions about to proceed with, seriously proceed with European integration, is whether they will see more opportunities, even for corruption, and less constraints
or more constraints and less opportunities? And if the latter is the case, constraints because of rules, because of tender procedures, because of transparency, because of judiciary at the European level, and so on and so forth, there it will be very important and a big challenge for every Western Balkan society to actually find a way to force political elites that see more trouble than opportunity to keep them in the European Union path. And there you will see also, for example, all of a sudden the alternatives that I mentioned, Turkey, Russia, whatever, becoming even more visible in the country. Even today, when officially, say in Serbia, for example, officially the country is interested in joining the European Union, this is the first and foremost objective. You still have bad publicity about the European Union in regime-controlled, ruling party-controlled media. Bad publicity for the European Union, good publicity for Russia, China, and others. You can imagine what happens when some political elites realize that they're not interested in joining the European Union. How much the bad publicity of the European Union will grow. So this is where I think civil society, independent media, journalists, citizens have to play their role of actually trying to push their own political elites in a certain direction. And it will be a battle, no question about it. Thank you, Yanis. We have a part of the question, the second question, you already addressed it, about the Russian influence, or I don't know if you have something to add on it regarding the joining of Romania and Bulgaria because of the Russian. Well, in my opinion, it didn't have any strong influence, especially at the time when this country joined the EU. The Russian influence, this process started since the 90s, in 97, 98. So when the Russian influence was at the lowest, was not existing at all. So in my opinion, I don't think it played a strong role in this sense. Yeah, I don't know if you gave me the floor, Gladys. I will agree. I would say we shouldn't overemphasize the role of geopolitics in this. I would say what was more important, it's not NATO, let's not face it. NATO is more concerned about Russia rather than the EU. The EU, first and foremost, most of the countries are concerned about the well-functioning of the Union, so they are very concerned to let countries in that may complicate the functioning of the Union. I think this is the most important parameter. Not that they're not interested, of course, in making sure that this part of the world does not become Russian part of the Russian sphere of interest, or Chinese or Turkish or whatever. But still, I think the NATO is even more important in these considerations. When it comes to the geopolitics and the kind of political atmosphere of the period, and I will agree with Gladys here again, we should not forget that back when the decision was made for Bulgaria and Romania to join the European Union, which was before even 2007, of course, already by 2005, it was clear that they will join. It was a different period overall, and let's put more like this, international politics, both in Europe and beyond, were more benign. We still were in a period where the West thought was uncontested and without any, competitor. They still felt confident enough economically. Remember the serious economic crisis a few years later and how it changed European societies, and politically and militarily, to be magnanimous and say, well, these countries in Southeast Europe had huge problems because of the wars. We will help them, we will stabilize them, and they will join us, and they will transform like we transform. So there was much more optimism in the mentalities of political elites, and much more
benign mentality, benign hegemony, you can say, because the international affairs were not so geopolitical as they are now. Nowadays, I think the West in general, and of course the EU itself, are very concerned about the rising influence of many other actors. They are very concerned about the economic power of those actors. China was not what it is today. Economically, I mean, Europe has taken a big hit in the last decade or so because of the economic crisis and many other reasons. So all this make international politics more cynical, less benign, less optimistic, and political elites and societies are ready to be, how do you say, put more trust in international affairs and how they can be cooperative with other countries when international politics are more benign and where the economics are better. You see the Euroscepticism and how it has risen, and we had a seminar, the first seminar on these issues since in the last 10, 15 years. See how most 15 years ago, most Western Europe, most EU member states were pro-enlargement in big numbers, and today most EU member states are anti-enlargement. Even Greece and other countries which were pro-enlargement are not. I mean, the societies are not pro-enlargement. The public opinion is not anymore pro-enlargement. So the last 10, 15 years have changed a lot in international politics and the way each society closes to itself, fears about the future, etc. And this changes, of course, attitudes in foreign policy and, of course, attitudes towards enlargement. So this is, I think, a very important parameter also. Thank you, Ioannis. We have another comment and a question, but I think we can take it after the presentation of the survey, because there are also some questions regarding the perception on when we think we will join the EU, which is related to the question from Donila. So Nirvana can continue with the Greek recent history of the crisis, and then we'll take another round of questions. Je mute, Nirvana, nuk të dëgjojmë. Nirvana, nuk të dëgjojmë. Shumë faleminderit Edis. Tani do shikojmë rastin e Greqisë, I cili është pra një rast I veçantë duke fokusuar pikërisht te kriza financiare, e cila filloi në 2008, kriza financiare botërore filloi në SBA, por që pati ndikim edhe në vendet e Bashkimit Europian dhe vendet e Eurozonës, por ku Greqia mbahet si rast I veçantë pasi dhe pasojat e krizës u prekën më shumë, u ndjen më shumë atje dhe bëhet detyrueshme edhe për Bashkimin Europian që të ndërhyjë për të shpëtuar si Greqinë ashtu edhe gjithë Eurozonën, që të mos ishte pra I efekti domino që mund të sillte probleme për gjithë vendet e Bashkimit Europian. Greqia bëhet pjesë e Bashkimit Europian në fakt shumë vite më parë, por dhe pjesë e Eurozonës, por përsëri duke që edhe përfshirja e anëtarësimi I Greqisë në PE nuk kuptoi që në fakt Greqia nuk kishte arritur të gjitha standardet e vendosura nga Bashkimi Europian. Greqia vazhdonte të kishte probleme me nepotizmin dhe me klientelizmin, gjithashtu karakterizohej nga një administratë shumë e cila ishte eficiente dhe nga ana tjetër punësimin administrativ probleme me përkthimin, dëgjohet zëri Nirvanës gjatë përkthimit. Administratë përkthejmë pas në mbështetjen e partive politike gjatë zgjedhjeve. Ndërkohë edhe ekonomia ishte më shumë një ekonomi që nuk prodhonte, por një ekonomi që konsumonte, duke kështu që dhe niveli I borxhit I deficitit të grek të ishte I lartë, madje më I lartë se siç deklarohet gjatë atyre viteve.
Një minutë Nirvana, kemi pak problem me përkthimin, në fakt, sepse dëgjohet zëri i Nirvanës tek përkthimi. Një problem me përkthimin. So Nirvana is very loud, so we cannot hear the English. Yeah. Maybe you could use the headphones for the during the translation, because I think we hear Nirvana's voice the same time. No, I'm telling to the interpreter. Yes. Okay. Okay. Or lower the voice of the main channel, so we hear more your voice than that of Nirvana. Mund ta provoj tani, si dëgjohen? Vazhdo. Well, I think you have to speak. Ta provojmë kur të flasi Nirvana. Okay, unë po vazhdoj të flas, ose ka përsëri problem, atëherë më thoni që. Okay. Pra si që e pam, gjithë këto problematika dalin në pa pikërisht në fillimin e krizës financiare. Këto problematika do t'ini në pa në base një moment saktuar, në base kriza financiare i nxitja po i shtyru që të dilin pikërisht në këtë periudhë. Gjithë kjo situatë do të ishte një mësim si për partitë politike, ashtu dhe për Bashkimin Europian, por dhe për shoqërinë greke. Aktorët e brendshëm politik, pra partitë politike, të cilat janë si në rolin e opozitës, ashtu dhe në rolin e qeverisë, të cilat kanë marrë të pozicione shpeshherë kanë mësuar të qëndrimet e tyre. Ajo që është parë gjatë gjithë viteve të krizës dhe gjithë negociatave dhe marrëveshjes për paketat e shpëtimit të Greqisë, është vlerësuar që Nirvana, problem? Prap dëgjohet, mos po flet tek kanali English, lutem fol tek off, tek interpretation. Tek interpretation, në cilin kanal je? Tani dëgjon mirë? Jo, ty të dëgjoj, nuk është problemi që dëgjohesh tek kanali anglisht. Okej. E ke tek off? Po, jam off. Ka problem? Jo, vazhdo tani, ta provojmë. Pra, partitë politike, cilat ishin çfarë u pa? Pra, u pa që këta nuk arritën ta vlerësonin seriozitetin dhe rëndësinë e krizës, pra që po ndodhte në vendin e tyre. Nga ana tjetër, nuk kishin kapacitetet e duhura për të bërë të mundur realizimin e reformave për ta nxjerrë vendin nga kriza. Përveç se kapaciteteve, shpeshherë u mungonte edhe vullneti për ta bërë këtë gjë. E treta është që shpeshherë u përdor gjithë situata për kapitalin e tyre politik. Pra, duke përdorur krizën si një mënyrë për të fituar mbështetjen popullore, sidomos kur që qytetarët fillojnë të ishin të pakënaqur dhe të lodhur nga gjithë situata. Rast konkret mund të jetë pikërisht ngritja e Sirizas, një parti radikale e majt e vogël, por që duke shfrytzuar pikërisht momentin, arriti që të fitonte një mbështetje popullore që çoi deri dhe në marrjen e pushtetit, pra dhe bërjes së qeverisë. Pikërisht duke premtuar që vendi do të dilte nga kjo marrëveshje dhe nuk do të kishin më kushtet e vendosura nga trojka. Ndërkohë, cilat janë mësimet dhe roli i Bashkimit Europian? Bashkimi Europian ishte në fakt i futur së bashku me Fondi Monetar Ndërkombëtar, duke realizuar ato që njihet si trojka. Ata pikërisht do të vendosnin këto kushtet për Greqinë, do të ofronin paketën e shpëtimit, por me kushtin që Greqia duhet të plotësonte shumë kritere dhe masa shtrënguese, të cilat shpeshherë ishin edhe të pamundura për të realizuar apo mjaft të vështira. Bashkimi Europian normalisht është komentuar dhe gjykuar shumë në gjithë këtë proces, pasi shpeshherë është vënë pyetje a është vërtet Bashkimi Europian një organizëm solidar dhe apo vepron ajo
drejt me Greqinë. Edhe pse Greqia u ndihmua, pra ndihma erdhi me shumë kushte, ndërkohë që tregoi nga ana tjetër që edhe antarësimi në BE nuk kupton detyrimisht që vendet e antarësuara do të jenë të qëndrueshme për të ruajtur standardet europiane. Nëse nuk vazhdon pra vullneti nga ana e aktorëve të brendshëm, por edhe nëse mungon një monitorim nga Bashkimi Europian për të parë pra se si këto vende po vazhdojnë edhe si pjesë anëtare të Bashkimit Europian. Ndërkohë, ka pasur edhe këtë përplasje ndërmjet interesave të vendeve anëtare dhe ato ekonomike që prevaluan ndaj vlerave të solidaritetit dhe bashkimit të vendeve të BE-s, kur shpeshherë është folur si për Brexit, pra për daljen e Greqisë nga eurozona por dhe nga Bashkimi Europian si mundësi për të shpëtuar pjesën tjetër të vendeve të Bashkimit Europian. Dhe e fundit është që vetë BE e ka pranuar që në fakt situata në Greqi nuk u vlerësua siç duhej, duke bërë që dhe përgjigjja ndaj kësaj situate të mos ishte ajo e duhura, duke nuk kuptuar pra që mund të jenë bërë edhe gabime në mënyrën se si Greqia në fakt u trajtua. Ndërkohë, shoqëria greke, duke përfshirë qytetarët ashtu edhe shoqërinë civile, normalisht ishin ata që u prekën më shumë dhe u dëmtuan më shumë nga kriza, ata që i ruajtën në fakt gjithë pasojat si të krizës ashtu dhe të masave shtrënguese. Zhvillimin e parë patëm pikërisht me vetë partitë politike, sidomos me partitë politike klasike që kishin rreth 30 vite që mbizotronin arenën politike greke, duke bërë kështu që tashmë t'i hinë sy drejt partive të reja të vogla, të cilat premtonin që situata do ndryshonte nëse ato parti do të mbështeteshin. Por përsëri, si me rastin e Sirizës, që edhe pse premtoi dali nga marrëveshja, u detyrua që në fakt ta pranonte marrëveshjen e fundit për paketën e fundit të shpëtimit, duke bërë që qytetarët të zhgënjeheshin kështu nga gjithë aktorët politik. Ndërkohë, një zhgënjim pati edhe nga vetë BE-ja, shpeshherë gjithë ndihmën që BE-ja dha për Greqinë është vlerësuar shpeshherë si ndëshkim për nga ana e qytetarëve, por përsëri ajo që duhet theksuar është që kjo nuk bëri që qytetarët grek të fillonin të mos e mbështesin BE-n apo të kërkonin largimin e Greqisë nga Bashkimi Evropian. Pati një rritje të euroskepticizmit, por jo e njëjtë me krahasuar me vendet e tjera të Bashkimit Evropian ku euroskepticizmi ishte shumë herë më i lartë. Ndërkohë, qytetarët grek nuk patën dhe informimin e duhur, ku situata nuk u informua asnjëherë në mënyrë të plotë dhe objektive, si nga ana e partive politike, ashtu dhe nga rasti i mediat që shpeshherë ishte e lidhur dhe drejt për drejt me aktorët politik, duke mbështetur kështu interesat e tyre. Mësimet që mund nxjerrim është pra ajo që dhe u përmendën në rastin e Bullgarisë dhe Rumanisë, që fuqizimi i shtetit ligjor është i rëndësishëm sidomos jo vetëm për antarësimin në Bashkimin Evropian, por të gjitha për të pasur një shtet funksional demokratik. E dyta është që është shumë e rëndësishme të kuptohet që integrimi BE nuk vjen vetëm me përfitime, por vjen edhe me detyrime, gjë që duhet pasur parasysh edhe nga shteti shqiptar, pra edhe nga qytetarët gjithashtu, që nuk do të kemi vetëm shpërblime dhe përfitime, por edhe detyrime që duhet t'i përmbushim. Për qytetarët dhe shoqërinë, e rëndësishme është pra të kuptohet që përfshirja e tyre në politikë është shumë e rëndësishme. Nga njëra anë kjo bën të mundur arritjen e transparencës dhe gjithëpërfshirjes, nga ana tjetër duhet të mundur që ata të informohen dhe ta dinë realisht se si po shkon procesi, cilat janë problematikat për të ditur më pas edhe si të reagojnë. Ndërkohë, e pika e tretë për qytetarët dhe shoqërinë është që nga ana tjetër duhet të ofrohet më shumë hapësirë dhe zë si ekspertëve dhe teknikëve për të kontribuar, pasi si në rastin e Greqisë dhe Bullgarisë dhe Rumanisë për në Shqipërinë, shpeshherë institucionet shtetërore mungon kapacitetet e duhura për këto procese dhe normalisht bashkëpunimi me shoqërinë civile është më se i nevojshëm. Ndërkohë, mësimet që BE ka nxjerrë është që është i nevojshëm sidomos një fuqizim i bashkëpunimit ndërmjet BE-s dhe shtetet anëtare, duke parë njëra tjetrën si partner dhe të ndërhyjnë pra dhe të përfshihen në gjithë proceset, pasi në fundit kanë të njëjtat interesa dhe qëllime, dhe normalisht mësim tjetër është që BE-ja do të ketë një rol më proaktiv për nxjerrjen e reformave dhe sidomos për monitorimin e tyre, jo vetëm siç e luan këtë rol për vendet aspirante, siç është për shembull rasti i Shqipërisë, por edhe për ato që janë tashmë vende anëtare, pasi siç e kemi parë, ka shumë vende që sot peshmanin standardet europiane, siç janë për shembull Hungaria, Polonia apo edhe vende të tjera. Okej, kjo ishte edhe pjesa e Greqisë, kërkoj ndjes për problemin teknik. Nuk kisha kuptuar që kisha lënë interpretation English, por shpresoj që paktën pjesa në vazhdim të ketë qenë e qartë. Faleminderit Nirvana.
Po, ishte qartë, fakt problemi ishte vetëm për kush dëgjon anglisht që dallohej, prandaj nuk e kishim kuptuar. Në rast se nuk e di nëse kemi pyetje ose më mirë do i marrim në fund, të pasit kemi dhe prezantimin e Anitës, ku do trajtojmë perceptimet e grupeve të ndryshme të interesit në Shqipëri lidhje me procesin e integrimit europian. Dhe në fund të prezantimit të Anitës do mund të trajtojmë të gjithë pyetjet dhe si përfundim në përmbyllje të konferencës. Atëherë Anita, fjala është për ty. Përshëndetje të gjithëve. Unë po nis direkt në share screen së Atëherë, me pjesën më të madhe jemi parë edhe në webinaret të kaluara dhe kam përshtypjen se pjesën më të madhe janë familjare dhe me studimin, gjithsesi. Unë do bëj një prezantim fillimisht shkurtër të metodologjisë së studimit, bëhet fjalë pra për eksplorimin e sfidave në perspektivën e europianizimit të Shqipërisë. Metodologjia e përdorur për këtë studim ka qenë ajo e teknikës së Ortekut dhe gjetjet aplikohen për kampionin e përzgjedhur dhe duhet theksuar këtu që kampioni i përzgjedhur për këtë studim ka qenë pjesa më e madhe e tyre profesionist. Pra, nëse do t'i referoheshim në shifra, do thoshim që në punësit publik kanë përbërë diku tek 18% të intervistuarve, media 6%, OJF akademik dhe sektori privat përkatësisht nga 18% për secilën kategori, ndërkohë pjesa tjetër kanë qenë student dhe po ashtu sipërmarrës, sektori privat e tjerë. Teknika e përdorur për intervistimin ka qenë ajo ballë për ballë, pyetjet kanë qenë gjysmë të strukturuara dhe pyetje të hapura. Numri të intervistuarve ka qenë 100 dhe zonat kryesore në të cilat janë zhvilluar intervistat kanë qenë Tirana, Vlora, Elbasani, Turqi, Gjirokastra dhe Saranda. Pyetjet në total kanë qenë 25. Nisim me gjetjet, unë do kaloj, nuk do zgjatem shumë tek gjetjet cilat i kemi ezauruar në webinaret më parshme, por do përmend vetëm gjërat më kryesore. Sa i përket problemit të parë dhe të dytë më të rëndësishëm me të cilët vendi ynë përballet sot, nga gjetjet e studimit shohim që papunësia, varfëria, shteti ligjor i dobët, rendi publik, kriminaliteti, rrezikshmërisë së ulët dhe korrupsioni janë problematikat kryesore në këndvështrimin e të intervistuarve me të cilët vendi ynë përballet sot. Dhe po ashtu nëse i referohemi po këtyre problematikave, cila duhet jetë çështja prioritare e Shqipërisë, flasim për çështjet e brendshme gjithmonë, për shtetin shqiptar për të adresuar, shohim që nuk kemi përmbysje, pra kemi sërish papunësinë dhe varfërinë, shtetin ligjor të dobët, rendin publik, kriminalitetin e rrezikshmërisë së ulët, që mbajnë dy vendet e para. Ndërkohë kemi zhvillimin ekonomik dhe cilësinë e edukimit, që ndajnë të dyja në vendin e tretë dhe zbritjen e korrupsionit në vendin e katërt. Prioriteti politikës së jashtme shqiptare për vitet e ardhshme në këndvështrimin e të intervistuarve tanë duhet jetë 90% e tyre janë shprehur se forcimi i marrëdhënieve me BE-n është prioritet, duhet jetë prioriteti politikës së jashtme, ndërkohë forcimi i marrëdhënieve me SBA-n është përzgjedhur prej 6% të intervistuarve, 3% kanë përzgjedhur përmirësimin e marrëdhënieve me Kinën, përmirësimi i marrëdhënieve me Rusinë prej 1% dhe përmirësimi i marrëdhënieve me Turqinë nuk është përzgjedhur prej askujt për të qenë prioritet i shtetit shqiptar vitet e ardhshme. Ndërkohë kemi kërkuar që të renditet sipas rëndësisë e çështjet e politikës së jashtme. Dhe shohim, këtu kemi pasur 4 alternativa, pra hyrja në BE, forcimi i marrëdhënieve me shtetet e Ballkanit Perëndimor, përmirësimi i marrëdhënieve dhe zgjidhja e mosmarrveshjeve me Greqinë dhe promovimi i agjendës për bashkim me Kosovën. Prioriteti i parë është përzgjedhur mbi 70% është hyrja në BE, ndërkohë rreth 55% e të intervistuarve janë shprehur se prioriteti 4, pra në vendin e 4 të prioriteteve të shtetit shqiptar, duhet jetë promovimi i një agjende për bashkim me Kosovën, ndërkohë forcimi i marrëdhënieve me shtetet e Ballkanit Perëndimor dhe përmirësimi i marrëdhënieve dhe zgjidhja e mosmarrveshjeve me Greqinë ndajnë po të njëjtat vlera, pra mbeten në vendin e 2 dhe të 3. Ndërkohë ne kemi kërkuar që të bëhet një vlerësim i situatës aktuale financiare të popullsisë në Shqipëri krahasuar me
situatën financiare të popullsisë 12 muaj më parë. Nga grafiku shohim që mbi 50% e të intervistuarve janë shprehur që situata aktuale financiare është ose sigurt më keq ose ndoshta më keq, ndërkohë rreth 40% janë shprehur që situata financiare e popullit shqiptar është ose njësoj ose ndoshta më mirë dhe askush nuk është shprehur që janë i sigurt që është më mirë se 12 muaj më parë. Ndërkohë kur kemi pyetur për arsyet sepse mendojnë që situata nuk është përmirësuar, pra mbetet njësoj ose është përkeqësuar, shohim që përgjigjet që janë dhënë kanë qenë rritja e nivelit të varfërisë, katastrofat natyrore, rritja e papunësisë, zhvendosja e fuqisë punëtore, pandemia, politikat jo favorizuese për biznesin, thellimi pa barazive, mungesa e rritjes ekonomike, korrupsioni, krizat e vazhdueshme politike, akumulimi i kapitalit në pagduar, mungesa e shtetit të drejtës kërkëndjes, rritja e çmimeve, nivelet e ulta të prodhimit dhe rritja e borxhit publik. Ndërkohë, parashikimi i situatës financiare të popullsisë në Shqipëri për 12 muajt e ardhshëm është i këtillë. Diku tek mbi 40% janë shprehur që situata e ardhshme financiare e popullit shqiptar 12 muajt e ardhshëm ose është e sigurt që do jetë më keq ose ndoshta më keq. Ndërkohë ata që janë shprehur që situata do mbetet e njëjtë janë rreth 29%, 25% me parafërsi janë shprehur që situata ndoshta do të përmirësohet, ndërkohë askush nuk ka përzgjedhur alternativën që situata me siguri do të përmirësohet. Ndërkohë, sërish i kemi pyetur për shkaqet sepse mendojnë kështu dhe të intervistuarit janë përgjigjur që trendi i zhvillimit është i tillë, kriza ekonomike ndikon, fatkeqësitë natyrore, migrimi, kriza politike, pandemia, rritja e nivelit borxhit, zhdukja e shtetit social dhe mungesa e reformave, pashtu korrupsioni. Pra siç shihet, nuk është se ka ndryshime tepër të mëdha me arsyet për pyetjen e mësipërme. Ndërkohë kemi kërkuar që të na japin një vlerësim se si e shohin pozitën e Shqipërisë në skenën ndërkombëtare krahasuar me 12 muaj më parë. Me siguri më keq është përzgjedhur prej 2% të intervistuarve dhe ndoshta më keq prej 8% të intervistuarve. Pjesa më e madhe e të intervistuarve e sheh situatën, pra pozitën e Shqipërisë në arenën ndërkombëtare të njëjtë, pra 61%, ndërkohë ata që e shohin disi më mirë janë 18% dhe ata që e shohin me siguri më mirë janë 11%. Parashikimi për pozitën e Shqipërisë 12 muajt e ardhshëm është i këtillë. 1% ka përzgjedhur që me siguri do të jetë më keq, 5%, rreth 5% janë shprehur që pozita e Shqipërisë në arenën ndërkombëtare në të ardhmen ndoshta do të jetë më keq, ndërkohë 37% janë shprehur që do mbetet e njëjtë me atë të tanishmen, gati 50% por rrumbullakos shifrat janë shprehur që do jetë ndoshta më mirë dhe ndiku tek 8% janë shprehur që do të jetë me siguri më mirë pozita e Shqipërisë në të ardhmen. Ndërkohë sa i përket influencës së aktorëve më të rëndësishëm ndërkombëtar krahasuar me 12 muaj më parë, sërish kemi kërkuar që të bëhet një vlerësim nëse pozita e tyre është rritur, pra fuqia e tyre në arenën ndërkombëtare është rritur, ka mbetur njësoj apo ka rënë, dhe gjetjet më interesante sa i përket kësaj pyetje është që shihet që Gjermania dhe Kina janë dy entitetet që janë të intervistuarit janë shprehur që kanë pasur edhe rritjen më të madhe në forcimin në pozitave të tyre në arenën ndërkombëtare, ndërkohë dy entitetet që shihen që kanë pasur një dobësim lëkundje të pozitave të tyre është Bashkimi Europian dhe po ashtu Mbretëria e Bashkuar që mban edhe vendin e parë, pra sa i përket lëkundjes së pozitave të saj. Ndërkohë, ne kemi pyetur se sa e mbështesin hyrjen e Shqipërisë në Bashkimin Europian. Ky është dhe grafiku që është ndoshta më i gjelbër të mundshëm në gjithë pyetësorin. Edhe shohim që rreth 90% e shohim që e mbështesin disi ose e mbështesin fuqishëm hyrjen e Shqipërisë në Bashkimin Europian. Ndërkohë, ata që ose nuk e mbështesin dhe as nuk e kundërshtojnë hyrjen e Shqipërisë në Bashkimin Europian janë rreth 5%, dhe ata që janë shumë kundër hyrjes së Shqipërisë në Bashkimin Europian janë vetëm 2%. Hipotetikisht, nëse Shqipëria do mbante një referendum sa i përket hyrjes në Bashkimin Evropian, rezultati sipas të intervistuarve tanë do të ishte i tillë.
80% në favor të hyrjes në Bashkimin Europian është përzgjedhur prej rreth 60% të intervistuarve, ndërkohë 60 deri në 80% pra rezultati i referendumit në favor të hyrjes në Bashkimin Europian është përzgjedhur nga 37% të intervistuarve. Askush nuk është shprehur që është e vështirë për të parashikuar se si do të ishte rezultati i referendumit, askush nuk ka përzgjedhur që do ishte 60 deri në 80% kundër hyrjes në BE, edhe mbi të gjitha askush nuk ka përzgjedhur alternativën që mbi 80% e popullsisë do të ishte kundër hyrjes në Bashkimin Europian. Ndërkohë, sa i përket, kjo ishte edhe një nga pyetjet në fakt që ishte shtruar në chat pak më herët, dhe bëhet fjalë pikërisht për finalizimin e hyrjes së Shqipërisë në Bashkimin Europian. Në këndvështrimin e të intervistuarve tanë, finalizimi i hyrjes së Shqipërisë në Bashkimin Europian, pjesa më e madhe, pra me 44%, do të ndodhë 10 deri në 20 vite nga sot. Ndërkohë, 5 deri në 10 vite nga sot është përzgjedhur si alternativë nga 34% e të intervistuarve, ndërkohë vetëm 6% mendojnë se hyrja në Bashkimin Europian e Shqipërisë do të ndodhë 1 deri në 5 vite nga sot, 8% mendojnë se do të ndodhë pas 20 vitesh dhe 5% mendojnë se hyrja e Shqipërisë në Bashkimin Europian nuk do të ndodhë asnjëherë. Ndërkohë, kemi një pyetje që është goxha interesante dhe gjetjet po ashtu janë shumë interesante. Mbështetja e subjekteve më me influencë për hyrjen e Shqipërisë në Bashkimin Europian. Këtu kemi subjekte që janë i përkasin, domethënë, politikës brendshme të Shqipërisë edhe po ashtu politikës jashtme. Interesante për të parë në këtë grafik është që vendin e parë, domethënë me përqindjet më të larta pozitive, sa i përket mbështetjes së këtyre entiteteve për hyrjen e Shqipërisë në Bashkimin Europian, e mbajnë në politikën e brendshme, pra e mbajnë organizatat qeveritare, e mbajnë akademikët, shkrimtarët, intelektualët dhe opinioni publik bashkërisht me median. Ndërkohë, në këndvështrimin e të intervistuarve, entitetet që më së paku e mbështesin, pra kanë shifrat më të larta sa i përket mos mbështetjes së Shqipërisë në hyrje në Bashkimin Europian, pavarësisht se gjithsesi këto në vetvete si shifra janë goxha të ulta, pra nëse shihen kategoritë e shifrave negative edhe asnjanse, janë parti politike, po ashtu qeveria aktuale dhe opozita, pra marrin diku tek 10% janë shprehur që janë neutral për partitë politike për hyrjen e Shqipërisë në Bashkimin Europian, 7% janë shprehur që janë disi kundër, ndërkohë shumë kundër janë shprehur 7% të tjerë. Sa i përket qeverisë aktuale, 1% është shprehur që janë neutral, 5% janë shprehur që janë disi kundër, 6% janë shprehur që janë shumë kundër. Ndërkohë sa i përket opozitës, kemi 2% që janë shprehur që opozita është neutrale lidhur me hyrjen e Shqipërisë në Bashkimin Europian, 16% janë shprehur që është disi kundër dhe 8% janë shprehur që opozita është shumë kundër hyrjes së Shqipërisë në Bashkimin Europian. Ndërkohë nëse kalojmë në fushën e politikës jashtme, shohim ato gjetjet më interesante janë që entitetet për të cilat të intervistuarit tanë janë shprehur që janë më së shumti kundër hyrjes së Shqipërisë në Bashkimin Europian është Franca, është Turqia dhe Rusia. Dhe pas asaj vjen edhe Greqia. Dhe po ashtu, domethënë, Franca mban vendin e parë sa i përket shifrave, pra që janë disi kundër me 42% dhe 11% që janë shumë kundër. Pas asaj vjen Rusia, 38% disi kundër dhe 18% shumë kundër, Turqia ndjekur me 30% disi kundër dhe 4% shumë kundër, dhe në vendin e fundit, në vendin e katërt, është Greqia me 27% disi kundër dhe 7% shumë kundër hyrjes së Shqipërisë në Bashkimin Europian. Pjesa tjetër, po ashtu kemi dhe një përqindje goxha të lartë sa i përket përgjigjeve neutrale, me 33% për SBA-n, 46% për Turqinë, 34% për Rusinë dhe 28% për NATO. Ndërkohë, një nga argumentet për cilat I kemi pyetur lidhur për
është pikërisht hyrja është vetoja e Francës sa i përket zgjerimit të Bashkimit Europian në tetor të 2019-s. Ne kemi kemi parashtruar disa argumente dhe kemi kërkuar që na japin një përgjigje nëse mendojnë se këto argumente kanë ndikuar apo jo për veton e Francës. I pari argument për cilin kemi pyetur të intervistuarit ka qenë fakti që Shqipëria nuk ishte tërësisht gati, sa mendon se kanë ndikuar ky si argument në dhënien e vetos së Francës. Dhe 79% të intervistuarve janë shprehur që kërkojnë ndjes 81% të intervistuarve janë shprehur që ky argument ka ndikuar. Ndërkohë, vetëm 1% janë shprehur që nuk din t'japin përgjigje lidhur me këtë argument, rreth 18% janë shprehur që jo, ky argument nuk ka ndikuar në veton e Francës. Ndërkohë, argumenti i dytë është qëndrimi i Francës që BE-ja nuk duhet të zgjerohet ose të pranojë antar të rinj. Rreth 65% të intervistuarve janë shprehur që po, ky argument ka ndikuar në dhënien e vetos. Ndërkohë, 5% janë shprehur që nuk din të përgjigjen në këtë rast dhe 29% janë shprehur që jo, nuk ka ndikuar ky si argument. Ndërkohë, politikat e brendshme të Francës, 43% janë shprehur që po ka ndikuar në dhënien e vetos së Francës, 23% është zona gri në këtë rast, edhe 33% janë shprehur që jo, ky argument nuk ka ndikuar faktikisht në vetën e Francës. Ndërkohë, imazhi negativ i shqiptarëve në Europën perëndimore si argument tjetër, 23% janë shprehur që po ka ndikuar si argument dhe 56% janë shprehur jo, nuk ka ndikuar. Ndërkohë, fakti që nuk e duan Shqipërinë në BE, me pozitivisht pra që po ka ndikuar si argument, si fakt për dhënien e vetos së Francës për zgjerimin e Bashkimit Europian, janë shprehur me 12% dhe 72% kundër këtij argumenti, pra që nuk ka ndikuar në dhënien e vetos së Francës në këtë rast. Ndërkohë, faktorët që kërcënojnë të ardhmen e Shqipërisë brenda BE-s dhe faktorët që duhet të reformohen, prioritizohen nga Shqipëria për të qenë gati për hyrje në BE, janë si më poshtë reformat mbështetjes së drejtës, pavarësia e sistemit gjyqësor, në vend të dytë korrupsioni dhe krimi organizuar, ndjekur nga zgjedhjet e lira dhe të ndershme, mosmarrveshjet mes qeverisë dhe opozitës dhe funksionimi problematik i parlamentit, liria e fjalës dhe imazhi i Shqipërisë në BE që mbajnë edhe vendin e fundit, por që nuk janë përzgjedhur në asnjë rast si alternativa të para, janë përzgjedhur vetëm si zgjedhje të dyta, pra si probleme të dyta me të cilat Shqipëria duhet të merret, pra t'i adresojë këto si problematika për të qenë gati për hyrjen e Shqipërisë në BE. Ndërkohë, pyetje se kush do të përfitonte më shumë nga hyrja e Shqipërisë në BE, shohim që 72% janë përgjigjur që Shqipëria do ishte entiteti që do përfitonte më shumë, njësoj janë përgjigjur rreth 21% dhe me BE-n si entiteti që do të përfitonte më tepër prej hyrjes së Shqipërisë në Bashkimin Europian, janë përgjigjur rreth 6% të intervistuarve. Sa i përket kostos së hyrjes së Shqipërisë në Bashkimin Europian, rreth 1% në fakt janë shprehur që kostot janë shumë më të larta se përfitimet, 22% janë shprehur që kostot janë disi më të larta se përfitimet, ndërkohë 50% janë shprehur që përfitimet janë disi më të larta se kostot dhe 19% janë shprehur që përfitimet janë shumë më të larta se sa kostot. Ndërkohë, në një shkallë nga 0 në 10, ku 10 do të thotë tërë shoqëria dhe 0 shumë pak njerëz, kush do të përfitonte më shumti me hyrjen e Shqipërisë në Bashkimin Europian, nisur nga numrat 5 deri në 10 janë përzgjedhur nga 90% të intervistuarve tanë dhe 0, 1 dhe 2 nuk janë përzgjedhur në asnjë rast. Pra, nga të intervistuarit tanë shihet që një pjesë e madhe duke shkuar drejt shoqërisë si të tërë do të përfitonin prej hyrjes së Shqipërisë në Bashkimin Europian. Ndërkohë, ndikimi që do kishte nga hyrja në Bashkimin Europian Shqipëria. Shohim edhe kanalet, sferat kryesore të ndikimit dhe kryesisht vendin e parë e mbajnë investimet që do kishin impaktin më të madh, politika jashtme, tregtia, mbrojtja dhe siguria kombëtare, po ashtu lufta kundër krimit të organizuar, lufta kundër korrupsionit, ulja e papunësisë, cilësia e jetesës, niveli i demokracisë, marrëdhëniet me vendjet fqinj, siguria kombëtare dhe rendi publik,
që mbajnë edhe vendin, domethënë përqindjen më të lartë që do të kishin ndikim ose disi pozitiv ose shumë pozitiv. Ndërkohë ato që mbajnë edhe përgjigjen më të lartë sa i përket që nuk do të kishin asnjë ndikim, pra ndikimi do ishte as pozitiv as negativ, pra neutral, është pabarazia sociale dhe autoriteti i shtetit shqiptar për të hartuar ligje dhe për të prioritizuar politika. Ndërkohë aspektet që shihen që do të kishin një ndikim disi negativ ose shumë negativ janë po sërish pabarazia sociale dhe autoriteti i shtetit shqiptar për të hartuar ligje dhe prioritizuar politika. Ndërkohë sfera më me ndikimin më të madh për Shqipërinë me hyrje në Bashkimin Europian shihet që do të ishte me 38% investimet ndjekur nga korrupsioni, tregtia, krimi organizuar, papunësia 11% me nivelin e demokracisë, më pas cilësia jetesës, siguria dhe rendi publik që ndajnë po të njëjtat vlera me 4%, ndjekur nga politika jashtme 3%, reduktimi pabarazive sociale 2% dhe po ashtu përmirësimi i marrëdhënieve me vendet fshinj me 2%. Ndërkohë, pyetjes cili është aspekti që ju vjen i pari në mend kur flasim për Bashkimin Europian, shohim që liria e të udhëtuarit është dhe aspekti kryesor, ndjekur nga euro, siguria, burokracia, paqja, solidariteti, punësimi dhe shpërdorim i fondeve. Ndërkohë aspektet që afrojnë aktualisht Shqipërinë me Bashkimin Europian, pra aspektet që Shqipëria i ndan me Bashkimin Europian, shohim që janë në një masë të madhe, masë ndërmuese janë gjeografia, ndjekur nga sportet, vlerat dhe historia, po ashtu dhe kultura. Ndërkohë dhe aspektet që mos paku i ndan ose shumë pak ose as pak Shqipëria me Bashkimin Europian, janë solidariteti me rajonet më të varfra, ekonomia, shteti i mirëqenies sociale dhe në vend të fundit shteti i së drejtës. Ndërkohë, ne kemi pyetur po ashtu të intervistuarit se cilat janë disa nga karakteristikat e qenurit europian, kur atyre u thuhet fjala europian, cilat janë gjërat, aspektet që u vijnë të parat në mend, çfarë do të thotë ti jesh europian sot. Shohim edhe grafikun dhe shohim që aspekti kryesor që të intervistuarit tanë kanë përmendur është respektimi i ligjit dhe të drejtave të njeriut. Më pas minimumi garancive për një jetë të denjë, një shoqëri demokratike, liria e të udhëtuarit, ekonomia e zhvilluar, mundësitë, këtu futen mundësitë për të pasur një edukim të denjë ose mundësitë, domethënë në rrafsh ka mbetur si pyetje e hapur, shteti social, trajtimi me dinjitet, larmishmëria kulturore, meritokracia, shoqëria demokratike dhe të qenurit bartës i vlerave dhe traditave emancipuese. Ndërkohë drejtësia sociale, euro, liria dhe siguria janë ato aspekte që janë përmendur, po janë përmendur me më pak frekuencë, me më pak shpeshësi se sa aspektet e mos përmend. Ndërkohë, kemi kërkuar që të bëjmë një setip krahasimi dhe kemi pozuar një pyetje tjetër të intervistuarve tanë se çfarë do të thotë të jesh shqiptar sot, pra karakteristikat e të qenurit shqiptar sot. Dhe nëse shohim grafikun, paraqitjen grafike të kësaj pyetje, shohim që është e para karakteristika kryesore që është përmendur është edhe mungesa e mundësive, mungesa e shpresës, korrupsioni, mos trajtimi me dinjitet të qenurit i shtypur dhe pesimist. Ndërkohë, ato që janë shprehur si karakteristika pozitive më së shumti është një identitet i qartë dhe gjuha. Me këtë unë edhe po jap fund gjetjeve për studimin, po ashtu do doja që të thosha që do dërgohet me email, po ashtu është edhe i gatshëm dhe prezantimi i gjetjeve të studimit në gjuhën anglisht dhe mund t'ju dërgojmë edhe linkun për t'u aksesuar online, për t'u parë online prej cili do që është interesuar. Nëse ka pyetje apo komente, jemi të hapur. Faleminderit. Faleminderit Anita për prezantimin e përmbledhur të gjithë studimit të bërë, i cili është shumë interesant, sigurisht që në momentin që do shpërndahet dhe elektronikisht, por dhe botimi që do të vi së shpejti, do të kenë mundësi më shumë për të konsultuar, sepse shumë nga ato dhëna kërkojnë kohë patjetër për të analizuar, kuptuar.
Faleminderit që munde në një kohë të shkurtër ta përmbledhje gjithë pjesën më të rëndësishme të tij. Gjetjet janë interesante, e përmendë. Gjithashtu dhe janë dhe rikonfirmuar, më themi, në të njëjtat shifra pak a shumë dhe me sondazhe tjera të bëra, cilat janë më përfaqësuese në numra, më themi, si ato të Regional Cooperation Council i fundit, që fliste për mbështetjen e procesit të integrimit, por dhe tjera. Besoj se do të kemi mundësi që dhe në paperat të ardhshëm të mund të analizojmë disa nga këto çështje që kanë dalë si pasojë e kësaj ankete, apo shpresoj dhe do kemi mundësi në të ardhme ta përsërisim, ndoshta pas një viti apo 2 vjetësh, për të parë edhe trendet, dinamikat e ndryshimit të përgjigjeve, të perceptimit të këtyre grupeve të interesit që janë shumë të rëndësishme, sepse janë pikërisht ato grupe që janë të përfshira edhe do të përfshihen patjetër në procesin e negociatave. Kemi mundësi tani për pyetje, do kemi, duke qenë se është seanca fundit, pra mund të adresojmë pyetje për të gjithë çfarë u diskutua sot. Kemi lënë dhe një pyetje pa përgjigje. Dhe më pas do kemi një sqarim teknik për pjesën e certifikatave online në përfundim të sesionit. Do të kthehem tek, po lexoj atëre komentin e Donilës dhe pyetjen. Integrimi është një proces me etape dhe as integrimi për proces integrimi nuk ka qenë njësoj, pasi dhe shtetet nuk mund të jenë njësoj. Me rënien e murit Berlinit ndryshoi dhe procedura aderimit, duke të respektuar kushtet e aderimit. Mendoj që sfida e vendeve të Ballkanit Perëndimor është përveç dëshirës që kanë këto shtete për të bërë pjesë e familjes europiane, njohja më e mirë nga të gjithë e procesit të aderimit dhe traktateve të aderimit, që në vitin 1973 deri tek aderimi i Kroacisë. Nuk është e lehtë, por jo e pamundur, pasi Bashkimi Evropian është një mundësi për këto vende për të bërë më demokratike, të plotësojnë kushtet e aderimit. Kjo është sfida. Gjithashtu ka shoqëruar me një pyetje, kur mendoni që vendet e Ballkanit Perëndimor do të aderojnë në Bashkimin Europian? Kjo është një pyetje e vështirë, sepse mund të ketë shumë përgjigje, por përgjigje të saktë është pothuajse e pamundur t'i japin. Unë e përmenda pak më parë se si formula e zgjerimit tani është komplikuar dhe më shumë. Kjo për shkak se tashmë kemi dhe paqartësinë nga ana e Bashkimit Europian, pra nuk e kemi, ose pasigurinë mund të themi më mirë, pasi nuk është i garantuar procesi që ne do të kemi gjithmonë një Bashkim Europian me derën hapur për ne dhe kur të jemi ne gati. Pra një ditë do të jemi gati, një ditë do ndarësohemi. Nuk është më ky ekuacion, pra ekuacioni tani ka ndryshuar, ka 2 të panjohura, nga një që ishte më parë, që ishin vetëm arritja e kushteve nga ana e Shqipërisë. Për këtë arsye mendoj që është shumë e rëndësishme që ne të nxitojmë, të fitojmë sa mundemi atë kohë të humbur gjatë këtyre 20 viteve. Procesi për gjithë Ballkanin ka filluar në vitin 2000 dhe aktualisht kemi 20 vjet në këtë proces të integrimit europian, që është një periudhë shumë e gjatë. Vetëm Turqia ka një kohë më të gjatë, por siç e dim për arsye të tjera, Turqia është një rast që s'mund ta krahasojmë. Është një kohë e gjatë, por mendoj që kjo kohë e gjatë na ka lënë që dhe të mësojmë, na ka dhënë kohën e duhur për të mësuar, për të marrë ato mësime të duhura, që këtë proces ta kthejmë në sukses, duke transformuar institucionet, duke transformuar shoqërinë. Dhe këtu ka shumë rol ku mund të luajmë ne si aktor jo shtetëror, qoftë me pjesën e informimit ndërgjegjësimit, apo qoftë me pjesën e direkt lobimit apo marrjes pjesë në ekspertiza ndryshme që do jenë të nevojshme në këtë proces. Besoj se nëse do kemi një përshpejtim dhe një angazhim real, Shqipëria mundet që të riprovoj rastin e Kroacisë me 7-8 vjet negociata. Janë dy mundësit, apo 2 arsye do të thosha, që një që e mbështet dhe një që nuk e mbështet këtë
këtë llogaritje. E para është që ne nuk kemi atë administratë publike në atë nivel të mjaftueshëm për t'i bërë reformat kaq shpejt në 7-8 vite, apo dhe më e rëndësishme atë vullnet politik të qartë për të ecur shpejt në procesin e integrimit europian dhe në një farë mënyrë për të sakrifikuar pak nga pushteti për t'i dhënë procesit të integrimit europian më shumë shpejtësi. Por nga ana tjetër, pra kjo është arsyeja pse na bën ne më skeptik, apo dhe shembull për shembull nga Mali Zi, i cili ka qenë 2012 që negocion dhe nuk është afër antarësimit, pra ka 8 vjet dhe ende nuk është afër. Por nga ana tjetër ka arsyeja pse ne mund t'ja dalim në këtë periudhë është që e përmenda kemi 20 vjet në këtë proces. I njohim në pjesë të madhe të tij. Një pjesë e mirë e legjislacionit është parafruar, është transpozuar, pavarësisht se kemi probleme të zbatimi, por një pjesë e madhe e punës është bërë. Njohim kemi luksin, nëse mund ta perifrazoj kështu, që të njohim eksperiencat e vendeve tjera. Shumë vende kanë kaluar këtë proces, kemi eksperienca, kemi mësime, si ta thoj që shpjeguam dhe rasti Rumanisë, Bullgarisë, apo dhe Greqisë si vend antar. Pra ne kemi shumë nga të mësojmë, nuk kemi nevojë të eksperimentojmë, të provojmë modele të reja apo të ndryshme, mjafton të ndjekim ato rrugë të suksesshme që kanë ndjekur vendet që tashmë janë pjesë e Bashkimit Europian. Prandaj mendoj se nëse do ketë një vullnet politik dhe një vullnet qytetar që mos mjaftohet me qenien dakord për antarësinë në Bashkimin Europian, por të mundet të kontribuojë në këtë proces edhe të ushtroj presionin e duhur në këtë proces, mendoj se mund kemi një proces të suksesshëm për sa i takon negociatave. Por që e u përmend më parë nga Janis, duhet një përfshirje sa më e gjerë e shoqërisë, që procesi të jetë i suksesshëm, të jetë i shpejt, por të jetë dhe cilësor, sepse nuk mjafton vetëm shpejtësia në të. Okej, nga Anisa kemi një koment se i takon perceptimit shqiptarëve që integrimi në BE është liri udhëtimi, ndërsa të jesh shqiptar është mungesë mundësish. Perceptimet janë të ndryshme, është ajo që doja të rifleksoj, e tha dhe Anita, është që të intervistuarit janë profesionistë të rinj, pra kryesisht administratë, shoqëri civile, akademia, pra universitetet, dhe pra është fokusuar te kjo pjesë e popullsisë që është dhe më e mirë informuar sa i takon procesit dhe ka mundësi, nuk kemi prekur ato pjesë, po themi për shembull pjesa e pensionistëve, që është një pjesë e madhe e popullsisë në Shqipëri, e cili është perceptimi i tyre apo ndjeshmëritë e tyre. Por jemi fokusuar tek pjesa që mund të kontribuojë, pra që mundet aktivisht të jetë e përfshirë në këtë proces. Gjithsesi, të dhënat janë interesante, do të shohim dhe në vazhdim, ne do përpiqemi që edhe nëpërmjet infografikëve të shpërndajmë, të kemi mundësi të shpërndajmë edhe gjatë muajit gusht, ku sigurisht që pjesa më e madhe do jetë në pushime, por do të mundemi nëpërmjet medjave sociale, adresës tonë në Facebook, të shpërndajmë këto gjetje që mundet të shërbejnë dhe për reflektim apo për më shumë rritje në ndërgjegjësim në grupe ndryshme të qytetarëve shqiptar. Atëherë nuk e di nëse kemi ndonjë pyetje tjetër apo koment. Po, Anisa ka shkruar më përpara, nëse mundet ta përdori sigurimin e informacionit për line, patjetër, do shpërndajmë dhe linkun e plot. Nuk e di, kemi pyetje të tjera? Yes, Yanis, please. Yeah, I agree with everything that has been said, and a big thank you to Anisa, right? For the presentation.
unfortunately, it was in Albanian, and I don't have the English version, so I couldn't actually keep notes of everything, but I kept note of a couple of things, which I think, if we have maybe 5 minutes, it's very important to mention. One thing is the question of that was asked to our opinion makers about when they expect Albania to join the European Union. And I will compare this to a similar study I did for the British government. I think it was 10 or a bit more than 10 years ago in Bosnia. And back then, we did a similar survey of opinion makers. And it was maybe 2009, 2010. And most of the opinion makers and people who were in the know, so to say, right? They were not ordinary citizens. They were like people from civil society, public administration. When asked when they expect Bosnia to join the European Union, most of them said within 5 years. You can, of course, already back then we knew that this was totally unrealistic and there's impossible to, not in 5, but not even in 10 years for Bosnia to join. I mean, 10 years down the road, Bosnia is not even close to starting accession negotiations, let alone join the European Union. Why I'm making this comparison to Albania is to show that the opinion makers that we, and especially Emma, interviewed for this project are, of course, much more realistic. And they, and in a sense, in the last 10 years, and this is how I explain this, all informed citizens and stakeholders of the Balkans have become very aware of the difficulties in the process and have become very aware of how long this will take. So when I see maybe 40 or 45% of our opinion makers say between 10 and 20 years, I think this is a very realistic scenario. I would expect no less than 10, not more than 20 years. And this is more pessimistic, of course, than it was what people thought 10 years ago, but realism is very important for the process, and being down to earth and not think that you can achieve the difficult challenge so fast shows that there is now awareness of how difficult it is, but also maybe readiness to do more to help the process. And the second point, which is of course connected to the first point, is that I saw in the poll, in the survey, and I think I'm reading it well, a lot of pessimism about the present state of affairs in Albania, but a lot of optimism about the changes and the progress that will be brought about in the country should the country proceeds in the accession process or joins the EU eventually. And if you put this together, the Albanian opinion makers are now more realistic about how long it takes, and of course realistic about how difficult and challenging the reforms will be, but also optimistic about the end goal and the changes and the progress that this will bring for Albanian citizens. I think they put this together, you have an answer to the riddle. I mean, it's the opinion makers, it's the civil society that knows the difficulties and the challenges, but at the same time, they know the importance of the goal. So this is overall, I find, there are, of course, a lot of pessimistic aspects, dimensions in this survey, but there is also the hope there. And I think this, because our audience here today are also civil society and opinion makers, this is definitely a takeaway. How do we take home point from this discussion? Thank you, Yanis. Yeah, it's thank you for the comment on the
on the survey, and yes, it's very interesting, and we will have it published in both languages because it is relevant also for the international audience or researchers who want to know more about the perceptions of the Albanian people regarding the accession process, but also the most pertinent issues of relevance. So I would like to thank you again, and I don't know if we have any other questions or remaining comments. I don't see, okay, I see in the chat a lot of thanks, and I again thank all the participants for their patience and interest in following all the series. Okay, then I will switch to Albanian to take 5 minutes to talk about the process of certificates that we are going to deliver to all the participants. Atëhere, sa I takon çështjes së certifikatave, ne kemi mbajtur shënim sigurisht të gjithë pjesëmarrësit, gjithashtu dhe këto sesione janë regjistruar. Do të hedhim gjatë javës në vazhdim të gjithë informacionin në një tabelë e cila do ju dërgohet secilit prej jush, secilit prej pjesëmarrësve për ta verifikuar nëse jemi të saktë me pjesëmarrjen e secilit në për sesionet përkatëse. Dhe mbas konfirmimit tuaj do mundemi që të dërgojmë certifikatat ku do përmendet sigurisht tema, seria e webinareve dhe çdo webinar për secilin që ka marrë pjesë. Pra do jetë certifikata është e personalizuar kuptimi jo vetëm për emrin, por dhe për pjesëmarrjen, cilat ato webinare është marrë pjesë. Sepse besoj se ka rëndësi për secilin nga ju dhe për dalluar ata cilët kanë marrë pjesë më shumë apo cilët kanë marrë pjesë më pak, pra sipas rëndësisë të gjithë secilit që I ka dhënë apo tema që keni përzgjedhur për të marrë pjesë, sepse ndoshta jo çdo temë ka qenë me interes për ju në varësi të fushës ku ju veproni. Është e rëndësishme për disa cilët nuk janë regjistruar, na duhet, por kanë hyrë drejt për drejt në sesionet e webinarëve, në disa prej sesionet pa u regjistruar, do na duhet që të na çojnë një email, pra për të pasur kontaktet tuaja në atë rast ku nuk I kemi, tek adresa organizatës, tek info@mvizal.org, për të pasur mënyrën elektronike të komunikimit me ju, për të dërguar konfirmimin, fillimisht linkun që a janë këto webinare cilat ju keni marrë pjesë të sakta, dhe më pas sigurisht për të dërguar certifikatën finale e cila do të jetë në format elektronik, pra PDF, që do ju dërgohet. Nuk e di nëse isha I qartë, a ka në një pyetje për pjesën e certifikatave, në një sqarim që duhet bërë. Se di Nirvana nëse lash në një gjë pa thënë. Jo, besoj ishte shumë e qartë gjithë pjesa, vetëm do këshilloj ne përgjithsisht kemi qenë shumë kujdesshëm që kudo që është regjistruar të ketë pas emrin dhe mbiemrin e tij saktë, por në rast se ndonjëri prej jush është regjistruar me një emër tjetër ose vetëm me telefonin, gjithashtu mund të na shkruajnë për të na thënë, për të na specifikuar që në këtë webinar un kam qenë me këtë emër. Por përgjithsisht nuk ka pasur raste të tilla, por nëse na ka shpëtuar në një person, ju lutem të na kontaktoni, që dhe ne jemi të saktë në gjithë procesin. Po, faleminderit Nirvana. Atëherë me sa shoh nuk ka pyetje. Gjithsesi edhe nëpërmjet emailit mund të na kontaktoni nëse do ketë diçka më tej. Do ju dërgojmë, siç kemi përmenduar në çdo webinar, të gjithë informacionin, prezantimet që janë diskutuar në webinare, gjithashtu dhe publikimin në formatin final të gjithë studimit,
dhe paperave, cilat do ju dërgojmë po ashtu në variant elektronik, por nëse do dëshironi dhe do kemi dhe kopje të printuar, pra hard copy, cilat mund t'i të riqni pranë zyrës tonë në një të ardhme të afërt, shpresoj, në rast se nuk do kemi zgjatje të mëtejshme të distancimit social. Ju falenderoj sërish të gjithë për pjesëmarrjen, falenderoj partnerët e ELIAMEP për bashkëpunimin dhe do të shihemi në aktivitete dhe në eksperienca ngjashme shumë shpejt në të ardhmen. Ju falenderit.